Të ndëruar të Republikës së Kosovës dhe ku do qeni, mirë mëngjesi dhe mirë se vini në këtë ditë të djelë të datës 9 prill 2023. Jurojmë një vikend sa me të bukur, argëtim, disponim, komunikim, bashkëbisedim, e shumë qka, brenda një programi 2 ore 30 minuta e me shumë që do të ndaj me ju shumë informacione, nga vendi, rajoni e bota. Politika, shëndetësia, ekonomia, jeta sociale do t'jenë disa nga pikat kryesore dhe kulminante që ne do t'i delegojmë drejt tek ju, aty ku ju jeni duke na shikuar, dëgjuar e besa duke menduar edhe të shfaqni pikpamjet e juaja karshi pyetjes që pas pak do t'a zgjedhim për të kërkuar edhe inkuadrimin tuaj. Ne do t'jemi me një zhvillim interesant edhe në këtë ditë, sepse e kemi edhe festën e shqiptarëve të besimit krishterë që janë Pashkët, ku unë do t'i uroj të gjithë shqiptarët e besimit krishterë me rastin e festës e Pashkëve, duke ju thënë gëzuar për shumë mote dhe duke ju thënë që të keni të gjitha të mirat në jetën tuaj dhe familjeve tuaja, ku do që jeni e ku do që jetoni e veproni. Nëse kemi ndonjë foto të kësaj feste, e cila sigurisht edhe simbolizon ato vetë, të cilat janë të ngjyrosura, dhe janë me shumë gjasë pjesa më rëndësishme, unë ju themo njerë urime dhe sigurisht festoni e knaquni në këtë ditë të veçantë, dhe uroj që të kemi festa sa me shumë festa në gjirin ton dhe familjeve tona. Andaj gëzuar njërë Pashkët, gjithë shqiptarve të besimit krishter në Kosovë e në gjithë Evropë e në gjithë botë. Pra kja është edhe pjesa e parë këti urimi për të kaluar me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, po para se gjithash, pashku të moti, miqtë dashur, pasi që ne jemi në Facebook, kërkojnë nga ju, në mas të madhe, ta shpërndani programin e rrjetin social Facebook. Pra nisë janë i sekretjëm duke për cilë, apo shpërndani ajo, jo me ju frigu, po thjesht vetëm me delegu këtë sinjal, me shpërndarët e juve, të shumë familje dhe të shumë shqiptarët e cilët kanë dëshirë të informohen saktë drejtë, nga një televizion i cilin bron çdoher e çdoher mendimin dhe dëshiren e qytetarit shqiptar. Andaj shpërndane sa më shumë në Facebook programin Bota o Manzet, sepse do t'a bëjmë shumë Manzet situate në vazhdim. Shkoj me motin se që ka thojnë meteorologët për sot. E për ditën e sotme, meteorologët parashojnë një mot të kryesisht me vranësira dhe me reshje të shiut e temperaturat të minimale do të sillen nga 5 gradë, e ndërkaq maksimale ditës do të arrijë në 12 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. E gjatë ditës së sotme, pra pritet edhe të bëhen homazhe në 24 vjetorin e betejës së Kosharës, aty ku do të jenë prezent shumë njerëz të cilët kanë kontribuar në luftën e Kosovës. Pra 24 vjet bën sot nga betejë Kosharës, thyrjes së kufirit Kosovë-Shqipëri. Betejë Kosharës me 9 prill të vitit 99. Pra 24 vjet më parë në kuadrët e operacionit Shigjeta, ishte një ndër më të përgjakshmet dhe më heroike të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Thyrja kufirit në mes të Kosovës dhe Shqipërisë kishte shënuar jo vetëm një fitore morale për UÇK-n, por ajo i kishte hapur rrugë furnizimit me armatim dhe mbështetje logjistike ndihmëse për shumë zona të luftës në brendësi të Kosovës. Heshtja me luftë e kufirit mes Kosovës dhe Shqipërisë kishte edhe rëndësi juridike në të drejtën ndërkombëtare. Kja pamundëson të kontrolin e forca serbe mbi territorin që ndante në mes një kombë të vetëm, shuante ndikimin e dhunshëm shtetëror dhe integritetin territorial të pretenduar. Përpjeket për të arritur një marrëveshje nga forcat serbe që të rishën nga territori i Kosovës, kishin rezultuar pa sukses.
Ndërkohë, pas Rambujes, ishte formuar qeveria e përkohshme e Kosovës. Vetësaqet ushtarake dhe paramilitar serbe ishin sulmuar nga forcat e Aleancës Veriatlantike, të quajtur NATO. Betejë Kosharës mbetet një nga përballjet e suksesshme të forcave të UÇK-s. Jo vetëm për bilancin e të vrarë nga palë armikut, por edhe me efektin që pati ky sukses në forcimin e besimit të popullsisë së zonës tek ushtria lirimtare e Kosovës dhe të aleatët e saj. Kja betej u bë motiv për shtimin e radhëve të vullnetarëve që bashkoheshin në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Triumfi i luftëtarëve nga mbar Troje të Kosovës, të bashkuar në brigadën 133, 8 në kryet të së cilës ishte komandant Agim Ramadani, bëri që të shembet muri gati 100 vjeçar i vënë në mes të Kosovës dhe Shqipërisë nga pushtuesi dhe okupatori serb, i cili ishte çdoherë e çdoherë në anën për të pënguar shqiptarët që të jenë afër njëri me tjetrin. Do të kalojmë tutje edhe tek një lajm tjetër, apo pas këti lajmi do shkojmë menjëherë me telefonata, sepse sot bën 15 vjet nga kushtetuta e Kosovës. 15 shkeljet nga instancat më të larta, ne do t'i përmendim pikrisht për 15 vjetorin që u sfidua, u shkel e nuk kumbrojt sa duhet. Kuvendi, presidenti, qeveria, organit gjyqësore e prokuroriale ka ndështuar t'i bindem përcaktimeve të kushtetutës së Republikës së Kosovës duke shkelur atë në mënyra të ndryshme. Veçohen dy raste kur ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu u gjetë se ka shkel rënd kushtetutën pasi mban të postin e kryetarit të LDK-s ani pse të ngrirë gjatë kohës sa ishte president, derisa edhe në kohën e zgjedhjeve se bëgjet pacollit gjykata kushtetuese gjeti shkelje të kushtetutës nga kuvendin e rastin e zgjedhjeve se pacollit në postin e presidentit. Shkelja kushtetutës u bën nga qeveria u hequr nga Abdulla Hoti, që ishte zgjedhur në mënyrë jo kushtetuese e që çoi vendin në zgjedhje. Ndërkaq, gjykata kushtetuese u bë nga qeveria u hequr nga Abdulla Hoti një prej temave kryesore që me një vendim të saj shpalli të pavlefshëm votimin e qeverisë së Kosovës të hequr pikërisht nga Abdulla Hoti. Rasti i fundit ku kushtetuta e Kosovës pati shkelje është nga vetë ministria e drejtësisë Albulena Agjiu, që me 26 mars të këtij viti gjykata kushtetuese shpalli antikushtetues ligjin e hartuar nga ministria e drejtësisë për këshillin prokurial, pasi sipas tyre disa nene të këtij ligji janë vlerësuar në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Ky vendim i gjykatës erdhi pas kërkesës për vlerësimin e kushtetueshmërisë të këtij ligji nga deputetët e partive opozitare si LDK dhe PDK në korrikun e vitit të kaluar. E ndërkaq është Mazlum Baraliu që thot numri i rasteve të shkeljes së kushtetutës është në rritje. Lidhur me këtë çështje, pra për rastin e ministres Agjiu si dhe rasteve të tjera të shkeljes së aktit më të lartë kushtetutës gjatë viteve në Kosovë, në një përgjigje është deklaruar profesori dhe njohësi i fushës juridike Mazlum Baraliu, i cili thekson se nuk ka asgjë të re e të pazakon kur bëhet fjalë për shkeljen ndaj kushtetutës. Pra ky është edhe informacioni që në 15 vjetorin e kushtetutës e Kosovës, pra i patëm 15 shkeljet më të larta, të cilat janë bërë nga presidentet dhe nga qeverit e Republikës së Kosovës. Interesante, e interesante, miqtë dashur, por e kemi edhe Blerta Deliun nga PDK që ka reaguar, ku thot qeveria u tregua shumë herë e pamëshirshme ndaj kushtetutës. Kështu ka theksuar deputetja nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës Blerta Deliu, kodra që ka bërë një reagim pasi sot janë bërë 15 vjet nga miratimi i kushtetutës së Republikës së Kosovës. Deliu kodra në përmjet një postimi në rrjetin social Facebook
ka kujtuar këtë ditë të rëndësishme për Kosovën, përmendjo një deklaratë kryeministrit Albin Kurti, i cili sa ishte në opozitë, thoshte se kush e shkel kushtetutën është super kriminel. E sot 15 vjet më parë u ratifikua kushtetuta e Republikës së Kosovës, akti më i rëndësishëm juridik në vend. Të gjithë ata që shkelën kushtetutën, Albin Kurti i patisuajtur me një term jo fort të lehtë, kush e shkel ligjin është kriminel, ndërsa ata që shkelin kushtetutën janë super kriminel, ishte përshkrimi i kryeministrit Kurti ka theksuar deputetja Blerta Deliu Kodra. Ne do të hapim nga ky moment, sepse kam presion nga regjia për linja telefonike edhe mundësin e inkuadrimit tuaj, miqtë dashur, që pa fyrje, pa banalitet, pa tendencë, se cila mund të ngjallë reagimi jo të mira ka pjesa tjetër që na shikon përmes ekraneve televizive, ju duhet të japni përgjigjet e juaja. Por unë ndonjëherë, para se me fillu me bashkëbisedimin e telefonatave dhe telefonuesve, unë ju them që ta shpërndani në mas të madhe programin në Facebook për të vetëm në arsye që koha me vranësira e me shi të ngrohet në ambientet ku ju jeni duke qëndruar e duke na shikuar në programin Mirëmëngjes nga Istogu. Shkojmë me telefonatën e parë dhe kujt i themi alo, mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Faria në telefon. Faria, mirë se erdhe, si e sot? Po mirë, mirë. E kena pak fresht kohën, po është e qeltë moti, kështu a më veshtë që fresht është. Pa, sigurisht që e donë edhe edhe disponimi jo nga njërë, edhe këtë kohën me shi, me vranësira, e ndoshta jo me të prushëm, sepse nuk e dërën dot ndryshimin kaq të shpejt të temperaturën edhe metabolizmi ynë. Po gjithsesit, ne do dalim pak edhe të pytja, kush e shkel ligjin është kriminel, kush e shkel kushtetutën është super kriminel, ka thënë Albin Kurti, kush janë shkelësit më të mdhej të ligjeve dhe kushtetutës dhe të regulave në Kosovë si pas teje? Si pas meje, maj spori, e thënë reglën vetë prokurori, gjyqtari e thënë, këta e më kryesort, hec ma lakë se para 2-3 vetrive që ke fjallat e ju, për atë që e kanë shupi burit, ma 7 vitëp që është vraja femne. Po, majspari është prokurori i korruptum, edhe që e thënë reglën, edhe gjyqtari. Do shta ketë ka pak, edhe nësë qytetar, a më qytetari që jashtë nuk i bjend, qashtë nuk e vretë, njerën shtetënorë. Këta gjithmonë e kanë thyrë reglën edhe tërsa të hekin Albini krejtë edhe mishti pre fillimi tjertë që ta marë më betu për punën që do si njeri i shteti do të më konë neutral, qoftë edhe baba jëtë që ka bo gabim, ose fëmija jëtë gjithmonë do të më konë neutral. Gabimet ndoshta bonë edhe ka, s'ka pa gabime, pa qëllim, amo gjyqi do të më konë prokuroria, si dhe mos që e lunë rolin kryesor atë, do të më konën të aman neutral aty, mësë me logaritë asë shmijën tonë, po dush me di që jenë njeri i shtetit, që jenë njeri aty neutral, s'ka me lujt bështë. Kjo është kryesoria. Kini ka qenë kryeministri mëj mirë dhe i me tani dhe presidenti mëj mirë që ka pasur Kosova, qenë nga pas lufta e deri këtu ku jemi, që ju më ndoni që aj nuk ka pasur gabime trashanike, me cilat është karakterizuar gjatë udhëheqjes së mandatit të ti, Farie. Po, mendimi jam është rrugova, orkon që bota ka njoftë, arkitekti pavarësijës, njeri paqës, paqën kete dojmë, kur kush luftën se dojmë. E tashë është Vjosa Osmani, edhe mendimi jam është Albin Kurti për të rritash që është kryeministër maj miri, por na duhet nëjherë, s'posom one ose ti, por nam, për gjithësi, duhet me folë nëjherë dhe për dështimet e tjerëve, ose për dështimet e se cilët që e ka bu, që e ka prek shtetin tonë, që e ka prek, që e ka si reglën tonë, Luardë, se nëse i them shteti reglët, po dhe qytetari, pse edhe qytetari që në mandën e reglët. Edhe qeveria Kurti e ka thyrë kushtetutën me ligjin prokurial, i cili u këthy pas reagimit të lidhjes demokratike të Kosovës dhe partijës demokratike të Kosovës në kuriku në vitit e galuar. Pra është pikrisht aja ku duhet të zbatoj ligjin Albulena Haxhiu që ka bërë ndesh me ligjin dhe me kushtetutën veprime të tila gjatë udhëheqjes së ministrisë. Pra i përmendim disa nga to.
Po, Lart, ti me vene ki pyetjen, plotësisht pajtora me ty, po pse në njëherë nuk folmi na për dështimet e qeverive kalume, ose që më vjen keq janë ata në Hagë. Kisha dëshirë më kthy shteti jonë mi denu nëse kam bo gabime. Po. Vesh nëse kam bo gabime. Pse në njëherë i drejtora këto analisa, pse nuk flasin për Hashim Thaçin që u kom fshehur, atje në Hagë. Ka fol, kanë fol të gjithë kur ka qenë në pushtet Hashim Thaçi, edhe kanë qenë edhe Vebi Kajtazi për shembull që ka zbuluar klanin Pronto, ku edhe i Rrxej Kafroni pra njerëzit më të fuqishëm të Partisë Demokratike të Kosovës, që i njëjti ka edhe sot reagime për qeverinë Kurti, pra është kritik për punën e qeverisë Kurti. Ka të tillë që kanë folur edhe në kohën kur ka qenë Thaçi. Po, president dhe kryeminist. Ta kritikosh punën edhe të Albinit ose të Vjosës, kudo kohë që është aty, nuk është gjë e keqe me kritiku. Ma mirë ta kritikosh e mëse letë me gabu në jetë. Kryeministri Kurti që është aktualisht në udhëheqjet e ekzekutivit, ka thënë për para, kush e shkel ligjin është kriminel, e kush e shkel kushtetutën është super kriminel. Po edhe ministri ati e drejtësisë e ka shkelur kushtetutën, e përmendëm ma herët ku me 26 mars të këtij viti gjykata kushtetuese e shpalli antikushtetues ligjin e hartuar nga Ministria e Drejtësisë për Këshillin Prokurorial, ku sipas tyre disa nene të këtij ligji janë vlerësuar në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. A është dashur të jap dorëheqje edhe Ministria e Drejtësisë Albulena Axhiu me thyrin e kushtetutës? Po, Luard, por nëse gabon njëri vetë do të më tërhesë, nëse gabon aty ku nuk do të për shtetë. Mm. Po, të na gabimet, kur kush nuk i merë, sot si cili e thash mirë, të kryesojnë asë pas ka gabu këtu Albini. Do më thonë, na krejt e sulmojmë Albinin. Pse nuk e sulmojmë edhe të tërkon që ka banë? Po, krejt e kena synin, Albini e bonë që ka Albini këtë. Albinin ne më të rëndësishëm, as Hashimin e Asisën e as Ramushin më të rëndësishëm se sa Kosovën farije. Edhe këtë duhet të ndajmë këtë farë pjesë. Me nësishmë është Kosova se sa këtë liderët me i bo bashkë një anë e nënë. Po, Lord, nëse nuk punohet për shtetë, e vesh punon një njeri, gjithmon kret e dojnë që ta me punu për shtetë, e jo për pushtetë. Albin Kurti, mendimi jemë është, kur për pushtetë s'ka luftu dhe kur nuk lufton ai për pushtetë, po lufton për shtetë. E cili është kryeministri më i mirë që ka pasur Kosova që nga pas lufta e deri tani? I kemi disa që kanë ardhur kryeministra, pra si i kemi nga PDK, nga AK, nga LDK, kemi edhe veç nga Dreqi i Mallkumës kemi pas kryeministra. Gati në rast çdo shtëpi me pas ka një kryeministër ka herë në Kosovë, sepse kishte zgjedhje jashtëzakonisht shumë farije. Po, Luard, mendimin tempe ja prap. Jo shtani jem të lyp farije, as një mendim tjetër nuk jem të lyp. Po, kryeministri maj miri o është Albini bëll hajnin, korupcionin, shumë senë që i kanë dalë, edhe kur gjaj për shtet, për gjep dhe vetin, për po shtetë së është të punu për shtetë. Po farije së pëthojnë kështu opozitare që Albin Kurti është të punu mirë, vetëm ti pëthu, edhe disa që e kanë votu dhe dojnë Albin Kurtin. Kështë Albin Kurti na nuk e dojnë asë individ, po së kryeministri i jonë. Po para Albin Kurti, të ne keni dashë më shumë? Opozita edhe dëvoqicit Beogradit nuk e dojnë Albinin, arsujet nuk e njërë. Ko ne keni dashë ju para Albin Kurtit, kush ka qenë figura më mirë që e keni pasur? Si pjesë të rëndësishme. Rrugova, po ju për Rrugovën dhe për LDK-n tani gjeni kritika. Jo, a mund për Rrugovën. E ardhmja e pa garantuar që të gjeni fjalë të mira për qeverisjen Albin Kurti, sepse ne jemi të mësuar, kur është dikush në pushtet e dojmë, mase del për pushtet i dojmë, a san s'ka vysë se sukon kërkushit. Jo, kur për Rrugovën goja jam, nuk ka thonë e sët, unë e LDK-n nuk e kon vëtu, po më si ka qenë, Rrugova me LDK-n normal të na që i ka flejt. Kur dëra jem jashtë Rrugovës tash Albinit se ka votu dhe se votoj kërkonin. Ato asonë publikisht se punon mirë edhe nuk është që e trastan venin e vetë edhe s'punon për ka rikë për neve. E, pra ata duhet presim, pra ju i leni dy figurat më të rëndësishme, presidentin Ibrahim Rrugova dhe kryeministin aktual Albin Kurti si po, njërzit më të mirë që kanë shërbyrë për vendin e tyre
për kaç kohë sa ju mbani mend. Falenderoj shumë Faria nëse keni diçka. Ndonjë përshëndetje ose diçka tjetër, lirisht na thuani nga ky moment. Kisha me dhonën në diçka që prom këto ku banoj un u kon në kino në film shqip. Filme ka pas emrin Zgjoj, ka pas edhe Gjerman, aty jo shumë popull që ka kësyrë, po edhe Gjerman edhe Shqiptar. Një kisha me cik një fmi i Shqiptarve që ka lindë këto dhe u rritë, u që falke për historien e Shqiptarve të Kosovës edhe tradicionin që i kim na në Kosovë. Atëherë, vetëm letë vazhdoj shtu, falenderoj shumë për telefonatën e një ditë mbarë. Faleminderit. Ishi më Faria nga Gjermania. Hajde edhe një shpërndarje ta bëni në Facebook, ta kallim atmosferën. Pyetja po e dini. 15 vjet nga miratimi kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe 15 shkeljet më të mëdha që i përmendëm nga vetullhesit dhe hartuesit të kësaj kushtetuese. Ender kaq Albin Kurti ka thënë se kush e thën ligjin është kriminal e kush e thën kushtetutën është superkriminal. Ndërkohë e kemi edhe këtë vit, apo me saktësisht në muajin mars, që edhe ministri ati e drejtësis doli ta këtë shkelur kushtetutën, si kur se ish presidenti, se i diu, Bexhet Pacolli, qeveria Hoti, pra njerëzit kryesor që na ulesin të shkel kushtetutën, marrja zotit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Kosovë. Përshëndetje, respekta për televizionin e juaj. Mirë se erdhe, kush paraqitet? Me që i gjaj, më regjë me regjë. Edhe njerë? Regjë me regjë. Regjë, si e sot? Po, një janë aktu në Gjermani, një janë nuk jena kës. Ko shtet, ko liri, demokrati, jena njerë, nuk jena kës. Si e shtetimi juaj për leadershipin që ka qenë pas luftës e deri këtu ku jemi në Kosovë? Cilët kanë qenë njerëzit më të sigurt në mbrojtje të ligjit, në mbrojtje të kushtetutës, dhe kujt i keni besuar si prej presidentëve pashtu edhe prej kryeministra, vredi? Po, ore, i kom besuar shumë Ibrahim Rugova, më kërën president e me një më në botë, për qa ka për tukë shqiptare, edhe, po, mas Ibrahim Rugovës më të afnat bejten, do politikan është munua për me për një karik, nuk është munua për me në hitë politik, me manu për popën, me pa manu për kombi shqiptarë, o për të përkarik, për mund një gjonë vjen keqë mërë të vajem. Po, hajde redi! Si ka mundësi si të gjithë ta politikanë që janë, si në Shqipëri, si në Kosovë, nuk menojnë për popën, nuk menojnë për popën shqiptarë, po menojnë vetëm për karikë, si me bo me hitë në karikë. Hipi një qëmërinë, një jatë a votën popële, si me bo për me zbitë për karike dhe hitë vetë në karikë. Por edhe ajtë që bënë pjesë në politikë, ajtë veç karikën e shërë dhe pushtetin, ajtë nuk është duke bërë kotë politikë. Pra politikën e bëmë për me armë në pushtet, po që vjen pushtet është krejtë në regullë, po sa imbron interesat dhe kërkesat e shtetit dhe qytetarëve të ti, kja është të rëndësishme për ne, sepse dikush duhet vijen në pushtet. Po, për mëndimin tëmë, kë Albin Kurti ka përnu shumë për Kosovën, njëri për gabime s'ka, me të fëndetet, po, për e këtëra është opozita. Opozita duhet me ndonë kryt me gabime. I këtu ki gabime këtu këtu. Jo, jemë munuaj opozita gjithë mund. Pse ju me ndoni që opozita është pa aftë për ti prekur ato gabimet që i bëm pushteti i Kurtit, apo cili është mendimi juaj, se s'po e kuptoj shumë mirë? Për me mëjme tëmë është të pavë. Për me mëjme tëmë. Qëka duhet me bërë me ndryshu tani? Për me mëjme tëmë, gjëmë është të pavë. Me më shuru, duhet me bërë, me lëmë popër me njërë votimet, me votimet, popër duhet mu në gjurë popërë për me votimet i njëri që saftë që punën për popër, njëri njëri që punën për një këtita, sepse shumë politikanë, si në Shqipëri, pa të shka,
mos më ka qenë pse shumë politikanë si në Shqipëri, si në Kosovë, me dashje ose pa dashje, i kanë qenë dy tradhti të kombit. Pse çfarë tradhti i kanë bë, për shembull, cila është tradhtia që ju e mbani mend se i kanë bë këta politikanë Shqipërisë? Pa dashje. Po ta them, po ta them në dia. Dashje. Po për shqiptar në Shqipëri ka votuar Edi Rama. Edi Rama ka Edi Rama një dyshkën ka për këra me në prezitem një e të mi. Jemi të folë këtë për diska tjetër, të falimderit shumë Redi për telefonatën. Nuk jemi të folë për krautit e politikanëve, sepse ata i kanë pru me votë qytetarët e tyre që jam kanë apë edhe të drejten me qeverisë. Letjet historia ja që mund të atërgëj edhe të mirën edhe të keqen e tyre se cilit që ka bërë për vendin e ti. Falimderit shumë për telefonatën e ditën barë. Tung, tung, miru të akofshim. Ishim Redin nga në pjesa Evropës përëndimit për të galuar tutje edhe të telefonata, si një të shpërndarë pashkur që shpëndohet programin, po që nësësi presim me shpërndarë ma shumë në Facebook që ta bëjmë më interesant të diskutojmë për këto gjëra të rëndësi se lartë dhe të veçanë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe, kush paraqitet, Lloyd Austin? Paraqitet Fadil Dani, jam pe fush Kosovës. Fadil Dani, po si e o Fadil? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Ne jemi shumë bukur, jemi duke diskutuar një temë që ka të bëjë me mbledhjen e gjithë ftyrave publike në udhëheqjet të shtetit që kanë qenë në Kosovë, pra presidentët dhe kryeministrat. Jemi sot në 15-orin e miratimit të kushtetutës së Kosovës, ku edhe kemi pasur disa shkelje të mëdha pikërisht nga njerëzit që kanë udhëhequr me Kosovën. Po cili mund të jetë ai personi, ai individi, ai politikani, ai presidenti apo kryeministri që ju keni besuar në të që nuk do të gabëj dhe nuk ka gabuar asnjëherë për mendimin tuaj? Po, na dëgjo me telefon, jo me televizor, sepse vonon zëri aty. Jo, unë kisha me thonë se... po të lutëm, me telefonin duke dëgjuar. Po, nga zonin televizori dëgjëm vetëm me telefon, sepse më pengon në komunikim, se vonon aty zëri. Po, janolla. Po, janolla. Sepse nuk kom ko për me pritu në dej sa ju e apti përgjishën. Të lutëm shumë në përëndimin në nga zonin televizorit. Janolla, inderuar. Po, vazhdojmë. Unë e mendoj se i përket shkeljes e kushtetutës më spari, është vërtete që kryeministri tashëm ka thonë se ai që shkel ligjin, është kriminal. Kurse ai që shkel kushtetutën, është super kriminal. Edhe kjo që ndronë, to nuk u të e shpif kërkush për vetë, edhe mund të tashpon shka lajme, zerat që t'ilshojmë, do më thonë vetëm me vidë mund t'i përqillëm këto kush që ka thonë. Mirë bo, është një kje që e modhe këtu me ndojt të nese, nese që kjo kushtetutë njëjta, e cila u fërmuën në bazë të gjokut të derdhur, të luftorëve të liris, e dhima tonë të zesa po kje që ma modhe është nese nuk i prenojmë realitet diso, se diso po, ata të njërë dhe qanë që vërtet kanë kontribu për këtë vend. Vetëm të shofim të zerat se, që shenë qullë një pjesë, nuk i shti në feste dhe gjithë, por një pjesë e vërtet njimi shumë një Kosovë është e vogël, edhe nuk kanë bërë asë gjenë gati për këtë vend, dhe një të pare një sulmojnë luftarët e lirisë, sulmojnë, është president të ashtë më thaë që është kryeministin Ramush Haradinajn, Fatmir Liman, Jakub Plasnicin, dhe gjithë se linjën të gjithë këta. Ne nuk mund të dalim në mbrojtje, të kësejmë temes, të kësejmë temes. Asë një atribut dhe një vlerë këmëtare. Pra, ne nuk kemë nevoj me mbrojt të shtrinjës lirimtare të Kosovë, sepse ajo është vetë historia Kosovës. Po, të lutëm, vetë vejpra që mbrojnë vetën. Sa më shumë që flasim për të individ, nuk ja vlenë të më thonë me humor me ata individ. S'kem që me folë për pjesën më të rëndësishme të kompit tonë të historisë e të Kosovës. Luar, të lutëm, luar, me gjithë respektin, luar, vetëm pak. Luar, me gjithë respektin që kam bëlluar për televizion për ju, ju përqedhë regullisht të raporës që sërin, mirë po, është fjalla se mund të merru më atos, po merru me individ, po merru me njerët të cilët jenë kënë numër një kështë që të kanë ullheqë luftën edhe të kanë ullheqë shtetin, dhe më thonë, pas luftën dhe dhe me tani. Të kushtetuta e kësajme aty ku
është fjala se kush e ka shkelë kushtetutën. Ky kryeministri më vjen keq kur është kushtetuta që merr vendime në dobi të partisë tina, dhe tina thotë të shku kushtetuta e është zakonisht e mirë. Me të njëjtat ligje, të e kushtetutës është, e shtetit tonë, nëse merr diçka, që këta shkelin ligjin, thotë nuk bënë. E si mund qëndroj me dy shikime, dhe më thonë, kur është në dobi ty në është në regull, kurse kur nuk është, nuk është në regull. Kjo nuk do më thonë, nuk shkon kurse si. Edhe i kemë ministrën e arsimit që ka shkelë kushtetutën, ministrën e arsimit në Gavci, edhe në fund të kemë ministrën e drejtësisë, e cila edhe u kërcnu, do më thonë, jenë të pavarë ato, gjyqe ju ka kërcnu edhe ndërhynë në drejtësi. Vetë ministrën e drejtësisë, kur ndërhynë në drejtësi, atërë që mund të pritët për kësa drejtësie. Kështu me ndojnë, nuk do më hoqë që bjatë që dhoj, po me ndojnë që nuk është në regullë absolut, jo. Po ju kënd e rënditni si personin më të mirë që ka lëshur me këto institucione. A ju me ndojnë që nuk kemi pasur njërz adekuat për pozita ka shtë rëndësish me lëhece, që të kanë qënë të paditur në lëheqen e tyre, apo ku ju e adresoni këtë gabim? Jo, mendoj që shteti jonë ko jashtë zakonisht, shteti jonë ko jashtë zakonisht njerë që mund të ilheqin të institucione. Por gabimi ma e ma është se konë dërhyrje. Albin Kurte dim në me sfarre, dhe do ma thonë premtime shkarë në pushtet. Që të gjithë thaj ka shkel, absolut, edhe ashtë një deri me tash premtim që ka bo gjatë fushatës, elektorale, për me arën poshtep nuk i ka realizuar, edhe asë një, ma gjenit të vetëmen. A e ka pas premtimin pun dhe drejtësi, apo? Po, të lutën, po, me të zitha, absolut, jo vetëm drejtësi. Po, drejtësia dhe që ka thy, apo shkel kushtetutën me ligjin prokurial, që e ka rëzu posh kushtetusja në mars të vitit 2023. Po të lutën se dhëtë me ko të lutën tërë që nuk ja u qojnë kushtetutën, që do gabin tyne që e bojnë, se këta zdo herë gati jem këto na prezident që e shkelin kushtetutën. A këto që ka shkun kushtetutën dhe kemi ish ministrën e arsimit që ka po shkelje, edhe asë moralisht spokës e ka po tërësit me ndërheqje, e kemi të shfundi ministrën e ndërheqjiv që ka po shkelje, edhe ka po ndërhyrje. Që të gjithë, këto në kërë realitet. Fadil, këtu me shkel kushtetutën, njërzit që lëheqin me institucione është bërë një farë trendi, një farë mode në Kosovë, sepse kja ka njësër shumë herët, shumë a herët pra, të shkelit kushtetutën, nga presidentët logarit, nga presidentët, Fatmir Sejdiu ka qenë jurist, i doktoruar, po ashtu kemi pasur edhe Abdullah Hotin që kemi të doktoruar në lamine ti ekonomike, pra kemi njëstit... Edhe i presidenti Bezet Pasulli, por jenë të hjek, kanë do të hjek që, aja është aja do më rrë spokët jenë të hjek, atë jenë të hjek spokët. Kur dhe? Bezeti doktori biznesit, doktori biznesit. Lutemi biznesit, po ka shkel kushtetusën o të rjek, kanë dhënë dërheqe, si për ishë presidenti Fatmir Sejdiu, kanë dhënë dërheqe. Tu që ndërën problemi se këta, po e shkelim dhe nuk jep dërheqe, spokut. Spokut një dërheqe moralit dhëtë të japen, dhëtë të brejnë moralit dërheqe. Po, edhe rinë të lumëtur, të buzëqeshur, sepse mënojnë që e kam pas mirë. Fandesh shumë, Fadil, për telefonatët. Ditën e mirë dhe të djelë të bukur i themi Fadilit në fush Kosovë, do të shkojmë tutje të këllinja radhës. Albin Kurti ka thënë, kush e shkel ligjin është kriminel, kush e shkel kushtetutën është super kriminel, po të njëtën gjeber e lë ministri ati e drejtësis, Albulena Agjiu, por kushtetutën e shkelen edhe plët figurat e tjera të rëndësishme për cilat, mi qitë durë në zemë se din mu ka bu ka shumë edhe më bosh shkelje ka shtëran të aktit më të lartë juridik të shtetit. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjesi, Osman në telefon, ju përshëndes. Alo, Osman, bësi e mirë se erdhe. Mirë falënderit, ju si kaloni? Ne, shumë bukur, shumë bukur. Osman, cili është mendimi juaj për figurat që ju keni besuar dhe ju mendoni që nuk kanë shkelur regullat dhe aktin më të lartë juridik të shtetit, kushtetutën e Kosovës? Fatmir Sejdiu e shkelji. Bezhet Pacoli, Abdullah Hoti, Ministri e Drejtësis, kemi pasur o disa shkeljet e tjera që nuk pëjpërmendim të tjera, por pëjpërmendim qëto më të rëndësishëm ka njërzit më të rëndësishëm. Si që, shkeljet kushtetuse, une ndajnë dy grupe. Shkelje kushtetuse të qëllimshme,
apo me vedie edhe shkelje kushtetuese të rastëshme apo pa vedie. Do të thotë shkeljet kushtetuese qëllimshme me vedie ato janë superkriminale. Ndodhin shkelje kushtetuese të pavedeshme, të paqëllimshme ku janë gabime të vogla, ato janë shkelje kushtetuese, pas mund ta quajmë superkriminale. Unë shoh një shkelje si vloja është shkelje e kushtetutës. Është shkelje kushtetuese pasi më i lartë juridik i shtetit. Është shkelje kushtetuese, po shkelje kushtetuese superkriminale. Unë shoh marrëveshjen e 2013-s, ku edhe ish gjyqtar, edhe ish hartues gjykatës kushtetuese, e kanë ditë se është kunder shtetit Kosovës fare, është kunder vlerave evropiane s'dyti, është në kunder shtim me drejtat e njerëzit s'treti, edhe prap se prap e kanë bo atë marveshje, prap se prap atë marveshje e kanë që kanë miratuar në kuvend, për me mbyllë se dhe thëtë se miratuar në kuvend, aje marveshje dhe thëtë përfundon edhe pini uj. Dhe thëtë kjo marveshje, në mendim timin, është superkriminele. E marveshje që që thë, si që ka bo presidentat, apo një ministra, ku ta djene, jenë shkelje kushtetuse, jenë gabime të vogla, ku jenë të përmirësushme, janë të regulluashme, nuk shë hasgjë të keqe. Po superkriminele janë këto gjona që i bohën edhe në kundërshtim të shtetit, edhe në kundërshtim të popullit, edhe në kundërshtim me drejtat e njerëzit. Këto janë superkriminele. Unë e shoh vetëm kjo marrëveshje e 2013-s, është marrëveshje superkriminele. Gjithë ata që kanë marrë pjesë, sot na del ishte hartuesi i gjykatës kushtetuese Arsim Bajrami edhe na tregon se qysh ka qenë kunder drejtave të njeriut, ka qenë kunder vlerave evropiane, ka qenë kunder shtetit Kosovës, është me të vërtet, është super kriminel. Duke filluar prej Arsim Bajramit, e ata që e kanë bo marveshin e të poshtë, të menen Ver Hasani e Kryziu e ku ta djune, se cili kush ka marë pjesë në ato, derit e Hajreddin Kuqi, edhe ajë delësët, na tregën se qëfarë, qysh ka qenë kunder vlerave evropiane, kunder drejtave të njeriut. Atëherë, ju kënë rënditni dhe kush është figura më e ndritur në këtë pjesë e cila ka shërbyrë mirë dhe nuk ka bërë gjërat e cilat kanë qenë të dyshimta në veprimin e tyre. Pra, përmendi edhe nga presidentet, edhe nga kryeministrat që ka pasur Kosova, që nga pas lufta deri këtu ku po flasim, te kryeministri Kurti dhe presidentja Osmani, sepse edhe për presidentin Osmani qarkulluan fjallë se dhe ja ka shkelur kushtetutën me mësëmrimin e krye prokurorit të shtetit. Po që që, ato e janë ndodhë që, o qka thash, ndodhë se mund me u bo shkelje kushtetuse, numrohen shkelje kushtetuse, janë disa edhe të paqëllimshme, janë disa edhe në të mirë të shtetit, ndoshta është shkelje kushtetuse, unë e shëfë se mës dekretimi i atina krye prokurorit shtetit, aja është ndobit shtetit, nuk është ndëmë shtetit. Se do të thëtë duhet mos disa gjona më tjeshtuë shumë mirë për me rarë një prokuror shteti, jo se gjëna erdhe aji Lumezi, akuta djune, edhe si kanë duhet gjonat, si kanë shkuë dherë. Shkoj Lumezi, vjen e lezi, thënë të Kurti, fandej shumë Osman për telefonatën, e ditë mbarë. Ju përshënde se kalën i mirë, gjëtë mirë. Ishi me Osmanin nga Deutschland, nga Germania, apo nga Evropa, për të galuar tutje edhe tek një linje tjetër telefonike. Alo, përshëndetje, kujti themi në këto momente? Përshëndetje i respektuari Lord Mejta për juve Arditën dhe gjithë teleshikus të istokë që anën, në zhmedin Gëllica nga Germania. Mirë se erdhe në zhmedin, dhe si e sot? Mirë nderuar para prakisht më lejo që arbënorëve dhe dardanëve të pamposhtër shqiptar t'i uroj festën e Pashkëve, pasi që ne shqiptarët jem dërshekuj i mali atë gjërshfishta e thotë, vërtet kemi Pashkë Bajram, por shqiptarinë e kemi në gjakë. Që për këtë duhet i uroj dëgjuzë dhe teleshikus të istuqë që në pikë spori, Pjetër Zefin, Det Pnishi, Kol Nikol Bibaj, familja e Pash Gegojt, profesorit të ndëruar që ka qenë edhe mësafer në këtë emision,
Tom Froklun, Wilson Kolaj, Toni Kabashin, Viktor Bibaj dhe urojnë që gjithmonë kremtojmë festa zbashku, se ne jemi shqiptar dhe armor të pamposhtë të lartë. Nuk ka këtu besimet e pindarë. Kush e shkel ligjin është kriminal, kush e shkel kushtetutën është super kriminal. Pse nuk dhatë e që ministra e drejtësis kur urgjet të shkelur kushtetutën? Unë ndëgjova dhe askush nuk mund të jetë mbi ligjin dhe duhet të ketë dalim mes shkeljeve procedurale dhe shkeljeve pikë spari. Kjo kushtetut ka mangësit e veta nga vetë fakti i planit atisar që si o themelua dhe si o shartua dhe si o zbatua. Prandaj super krimineli që e ka shkel kushtetutën, që ka gjetë dhe gjykata kushtetute e Kosovës në atë kohë, e ka bërë qeveria e drejtuar nga kanibali 3% të financave Isa Mustafa, që miratoi marrveshjen për themelimin e bashkisë komunale. Kjo është marrveshje superkriminale dhe antikomtare, kurse marrveshjet procedurale që kanë ndodhë mund të përmisohen, mirë po nga vetë fakti duhet vakumi institucional, hartimi i nejnëve dhe paragrafe, se nuk se të është dhe njënë që e shkelë. Po duhet ja potencu super kriminal i shkeljes e marveshës ka qenë e Isa Mustafa për në atë kohë për themelimin e asociacionit të bashkësisë etnike që e ka shkullë në 23 nejnë të dëmshme për qështinë e Kosovës. Kjo ka qenë e para arsit të mëhon hashimi me Isa Mustafën në nëshkrimin e kësaj marveshë. Kjo ka qenë një ndër super kriminale që është kjo marveshë që përpërcjel edhe tash Kosovën në bisedimit me Serbinë. Kush e nisi luftën më i pari me shkel kushtetutën, se është një faluftë? Kush e nisi luftën më i pari, mas të jemi të lufta lavdi për gjithë herojt e Kosovës e veçanti e rasa e zogut në koshare kuran herojkish 112 ushtarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Falënderoj shumë që i kujtoni gjithë, sepse kjo është pjesë e historisë, për bashkët dalim për të komentuar. Pra lavdi gjithë të rënve, lavdi UÇK-s që në soli lirin dhe tani me jem të lirë tu duke diskutuar. UÇK-s që në soli lirin edhe turpi ka emër. Turpi ka emra dhe tash po më hojnë. Ata që u thëshin në emër të ushtrisë shqiptare dhe u thëshin ushtria shqiptare Kosovës, tash po hojnë na nuk jemi konë. Përgjësine ka të zonat komanduse dhe të Adem Demoqi zyra në Prishtinë. Kjo është sajtë për këta sajtë lartë. Se shkeljet kushtetuse duhet, ju e dini dhe Lajçaku që në 2008 pa thonë nuk është Bibël, duhet të ndryshohet. Pra ndaj unë eftoj institucionet e Kosovës, të Republikës Kosovës, se për ndryshimin e kushtetutës duhet një procedur e gjatë të fillojnë ekspert, jo ekspert politik, jo ekspert partijak, të gjitha ata si që përmenin para forësit, edhe Enver Hasani, edhe Arsim Bajrami, edhe tjerë, Hajreddin Kuqi. Hajreddin Kuqi është një njëri shkesi maj matë që nga në kohën e ti është formuar instituti për krime kunder shqiptare që kanë bërë sërbë dhe i njëti institut është qujtë. Ma në ka shkelje ligjore dhe duhet i dalojmë se shkeljet ligjore dhe shkeljet procedurale dhe nuk mund të thuet dhe nuk mund të krasuet shkeljet kushtetuse dhe superkriminale janë ata që bëhen dëmë të kombit dhe adheur. Edhe ata që kanë bo për përfitimet partijake dhe të që ka qenë procedura edhe e Pat Mirsedijët edhe Igorit. Ju e dini kush është Igorit lartë. Po jo, dhe nuk e di vetëm emër me mbi emër, nuk di une emërtime tjera për njërës të cilët edhe për pjesë në nërës. Jo, kështu ftohet se shikori kur pju duhet, po prezentohen edhe, e kam thonë 500 herë, fetari ma mund është më konë padhetar nuk je. Igorit është alias Bezhat Pasoli, rota rezerve partijë politike. Ju adhëstajnë luartë se përshëndes këshiltarin të misa shoshe atje në Amerikë. Mirë, pse e thej kushtetutën Albulena Gjiu, Ministre e Drejtësis, aja ku duhet të mbroj aktin juridik më të lartë të shtetit?
Kushtetuta, unë e thash, duhet i daloni, se është për të trajtuar se çdo shkelje është kundërshtim me kushtetutën, duhet të shikohet, duhet të shikohet ona procedurale apo ona asaj trafikës kombëtare. Unë mendoj që Albulena Haxhiu nuk ka shkelje, Albulena Haxhiu ka ngjesje procedurale me qëllim të ligjit dhe efikasitetit, se këshilli prokurorial ju e dini nga vetë fakti kush janë këshilli prokurorial i Kosovës, mos emrimi i kryeprokurorit të shtetit është problem nga vetë fakti që keni qartë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Britania e Madhe kanë thonë nuk mund të zgjedhet kryeprokurori i shtetit nga kryeprokurori dhe gjyqtar. Ju keni Radomir Labanin aty që është kërkuar nga adresia ndërkombëtare dhe është gjyqtari i Kosovës. Është në interes të thuhet nga 2010 deri në dhjetor 2020. A është edhe Albin Kurti të shku si para praket e ti? Pra, edhe ata fjallë mja vëni, thëjshë ti, bënë e zëtë, më në arkja ditë. Pra, në anën tjetër... Puna e mirë shijet në mëngjes. Albin Kurti asë një hapë për dy vite qeverisës dhe presidente a Shqiponja Dardone Vjosa Osmani nuk kanë donë që devjojnë spik pari ka uzë komptare e mësë flasin për prezentimin ndërkomptare që i bënë në arenën ndërkomptare, qoftë presidentja Vjosa Osmani, qoftë kryeministri Albin Kurti dhe Donika Garvala. Të bëhon, është si nota me ditën këtë dalim nuk krasohet, se në atë kohë ka qenë lufta për pushtet. E Albin Kurti, Vjosa Osmani, Donika Garvala dhe qeveria aktuale e bën luftën për shtet, e jo për pushtet. Cili mund të jetë figura më mirë që ju do të mbani mend për funksionimin e ti normal në ullësin e këtyre institucionit, si kurse nga presidenca, po ashtu nga kryeministria? Për mendimin tim, nga figurat që vërtet duhet vëshuar, është presidenti historik Dr. Ibrahim Rrugoa, Shqipër këtë, e keni një video në qizim aty Mustaf Muçaj me 2 prill 1999, duke i lexuar lajmet në radio-televizion në Shqipëris, mëse pas një poja u dërgoj që qanë nga vetë fakti që shtabi i Rognerit e patë dënu si kolaboracionist presidentin historik Dr. Ibrahim Rrugoa. Këta dolem të njëria për... Shqipëri është kjo Rogneri, apo? Po, e keni po javë dërgoj vidën që zimin nga kush është Besfortja, kush është shkëputur, dërgojani që t'jani dëgjuzve me 2 prill 99. Presidenti historik Dr. Ibrahim Rrugoa është një ndër figurat që nga shkoj bëri mish dhe e ka thonjën e famshme shtëpia nuk mbahet pa mish. Fandej shumë mish me dhe ngërlica, nëse ki diçka tjetër me thonë, sepse sot se konin zetës, për je konë shumë i qetë, i butë je konë. Unë me ndojnë nga vetë fakti që festa e pashve për Arbëlor dhe Dardan pamposhtër simbolizon një mirësi, urtësi, bujarin dhe prandaj duhet jemi të kujdeshëm dhe pashkët nuk pajtuona me disa njerës se pesho që edhe nuk poguzojnë mja oru dhe ju thamë antikomptare, nërsh nuk mund t'i quaj antikomptare. Pashkë dhe Bajram zbashku i kemi shqiptarin e kemi në gjakë. Kështu që është një kongë, nuk është mbrojtër, do të mundona t'ja dërgoj për festa tona që vërtet ja vlenë t'i përshëndet një dhe i kemi bërë një gjemë. Telefonus të zhjo, respektin dhe rumë. Ishim e në Zmedin Gërlicën, kush janë shkelësit më të mëdhejt të aktit më të lartë juridik të shtetit? Kush janë shkelësit më të mëdhejt të kushtetutës e Kosovës? Kush janë ata më të mirëti që nuk kanë bërë shkelët e dila? Kja është pytja, por nga këj moment ne kërkojmë ëndë një pamje, ndë një atmosferë, ndë një fotografi tuaj nga ambientit ku ju jeni duke shikuar televizionin Istoku Channel dhe ku jeni duke festuar ju shqiptarë të besimit katolik që e njëherë gëzuar festen dhe një gëzuar të madhe me ju e për ju me një ujë këtu dhe dharë zotit të keni shëndet
për shumat gëzuar Pashkët. Na dërgoni pamje sa më shumë pamje, sa jeni duke për cilë televizion Istoku Channel dhe pamje si jeni duke festuar pra këtë fest të bukur që janë Pashkët. E me së shumë të janë gëzuar fëmijët që nuk do të kenë shkollë, nën me u gëzu, me u ilnu që s'kanë shkollë, djali jam i vogli është gëzu që nuk kam sim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, vlo. Mirë se ju gjeta. Kush paraqitet? Paraqitet Said Kelmendi nga Gjermania. Hajde, Said, si, për herë parë po flasim unë t'ja, po? Po, po, për herë parë është për ju në dëgjoj. Kështu rregullisht ju në dëgjoj, po herë parë se thjesht. A po të vjen vështirë më fol, jo? Ju më po shka me marrë vështirë, jeni nxehtë, shka shumë në politike për shkak. Po nxehtë, na çështë e kemi, jemi të lindur çështë Said. Kemi edhe kësi që rrinë të ftofshëm, po ne jemi pak më të nxehtë. Pak më të nxehtë shumë jeni, po dorëta vetëm ju thonën se në politikë jeni shumë të nxehtë, tjetër kush ja pret pantollat. Po çka më bën, na jemi duke u mundu me krytonën, ata li të kryjnë veten. Po tjetër kush ja kryjnë, ju deshtës deshtë ja kryjnë, ja vjen Amerika. E klutem. Po, Bill Clinton apo George Bush i vjetër, ta dy kemi na si figura emblematike. Donald Trump i kështë ta dulë kërqysh për ndokët. Te dytë jonë, Gjermania dhe Franca jonë, shtetë që sa vjetë, po javë prejnë edhe Amerika, edhe ty në javë prejnë pantolën. Po, Isa Shoshi, shiko, ju lutem, vlokën të akën në Amerikanët atje. Po, mos në nxehen politikë shumë, se tjetër kush javë prejnë pantolën. Po, Amerika nuk është nxehen, nuk ne ka prejnë të eshat në luft, pa u që pak u që keja me luftu këndë e Serbisë. Pra ta të thëmë nëhë ti pak se nga të njëmojmë shumë. Po ti më nëhë pak, nga më nëhëm shumë, po ju hishë nga dhe ma hishë. Po nga me najtë do më thonë Amerika dhe jarën, si kujtohet kur gjopë për ne. Po kur ne bëjmë pak zhurmë, atërë Amerikanë të thëmë, në halë të këshrojmë a kanë mirë, apo të nuk e kanë mirë. Po ne duhet ta kemi mirë kur këshrojmë me bo zhurmë. Po ju pikini mirë, po ju pishkeli vetë, me dy konë pishkeli. Pishkelim se spudim. Ja, pa thërë, po dini se s'pi janë prejnë pantollët të manë. Po cili është ai presidenti, ai kryeministri, që ju me ndoni që ka punuar edhe me rujtë kushtetutën, edhe me zhvillu vendin, që ju i keni besuar që nga pas lufta e deri tani ku jemi këtu? Për vetëm Ibrahim Rugova asë një asishte, po manë fund në shlirun tjetër kushë, këpëtan, po unë vetëm doshtë dhe me thonë më së nëzehen politikë, alina se tjetër kushë janë prejnë pantollët. Mirë. Edhe thotë, shkeli kushtetuk dhe në bëni këto, po s'kini shka me bëndë, duhet t'i ndëgjoni ata shka thujnë ata t'majtë. Ju përshëndes? A i mali, do më dhonë të res, lenë më kajtë. Aja e vërtjet është. Po, ti atë, ku jetë që t'ashti për momentin? Për momentin jam në shpi. Po, a je në Gjermania, po ku the asës? Po, në Gjermani jam. Do më dhonë t'i s'ki frikë për Amerikën në Gjermani, jo? Po s'kemi frikë, po njesër me dalë në Minhen, në qendër mi bani problemi ki policinë Amerikanët rejnë s'lojnë me kajtë. Ja, bes rejnë, në di që rejnë Amerikanët, vesh më gëmë fortë rëzikë muna. Po ma shumë, ma përparën të rejnë Amerikanët si Gjermantë. Po mësta ishte tutë loj, doshtën, mësta ishte tutë se si kemi ranët për më tutë heqë. Jo, po unë po dhëmë mësë nëzhen politikë, se vish ka nëzhen e zbojnë kur gjo. Ani mirë, që ka përdo që ka përdo që ka përdo që ka përdo në ti? Unë ti për kom qef me ti uru poshtë gjithë fesë katolike, shqiptare. Po, hajde i uroj me one o njerë, fandej shumë për telefonatën, sa hit një ditë ndarë për ty. Kaloni bukur. Miru da govshim, e tha mirë sa hiti, mosu nëzenim politikë se i prend teshat babaj i botës Amerika. Aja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 j
Alo, përshëndetje. Kush po ja qitet? Idrizi pej Darimonge. Hajde, Idrizi, anë qa po bosh nervoz, vlo? Pse po bosh nervoz? Jo, more, une jo. E, thash më s'ku me dit, je nervoz dhe i sane. Jo, more, vëm normal, jo, mis... Jo, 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 une vish pejemi, në mesher për një nervoz për punë, tash... Une për në dëgjaj. Mirë, Idrizi, pak hajgare, cili është mendimi juaj, kush është villaj mëse shumë këti Kosovën, dhe ku i besove ti prej politikanve dhe pushtetarve, presidentve dhe kryeministrave që kishte Kosova, sa të jemi në 15 vjetorin
e miratimit të kushtetutës, aktit më të lartë juridik të shtetit, që është thyrë prikërisht apo është kelur pikërisht nga njerëzit më të fuqishëm të politikë bërjes në Kosovë. Kriminal është ai që thënë ligji, ka thënë kryeministri Kurti, e super kriminal ai që thënë kushtetutën, po dhe ministri ati i drejtësisë e shkeli kushtetutën. Unë po thëmë kështu, në kamet kjo e thej kushtetutën, se imi mësu mi thy kufinat për shamull, si kufinin me Shqiprin, në luft e kështu mëral. Po, si që pe prezident dhe ma shumë të këmë besu rëgoves. Po, qka i ki besu rëgoves, a mund është mu ma apë një detaj? Si që rëgova e ka fillu, do me thonë forimin e shtetit e ka fillu, edhe e ka prunë, dhe gati dhe në vdekje. Ka punu edhe ka amundu edhe kërkon të bu. Po? Por vdekja e eshme, largoj e pas rëgohës në apeshu qëfar politika është në erdhen, kështu që s'kemi pas të kështese se ku në rëgohës. A? Prej tyre, basë shumë ti, unë kom besim të Albini, sepse kër e shëhë historiotin e ti, kër e shëhë idet e ti, fjallorin e ti, afsit e ti, inteligentin e ti, kom besim shumë të. Aha, ti mendon që Albin Kurti është pas Ibrahim Rëgoves, këta dy i keni si dy figurat më të rëndësishme që jë... Edhe Vjosa, edhe Vjosa është kra për kra me ta. Edhe Vjosa Osmani, presidentja që pra të thanë që e ka thuj kushtetutën pak, e ka shkel kushtetutën, që ka mu ka tek më rëmu kështu, ko. Nuk e di ku e ka shkel kushtetutën e jo, që s'po di për një shfarë, një shfarë e një ka shkel. Qashtu për emrimin e krye prokurorit të shtetit? Si që aja është presidente, ka dhejt me shtynë, ka dhejt me vanu, ka dhejt me hetu punën e ati prokurori, sepse dhëtë me prokurori që të djenë kërështet me konë spojnë një shumë i aftë, i ditu dhe i pa anëshëm. Andaj me ndoj që s'ka orderi ta i përstëntëmën edhe përstëta ka shtimë, se jo përstëllet. E, po, atëherë fandejt shumë për telefonat edhe për vendimin tuaj. U, me një kështë e urinjme dhe ju, falim dirit. Ditën e mirë, miru të kofshim, ishim pra më Idrizin e përshëndesim, edhe Gjizi, Idrizi, Gjizi Gashin e përshëndes shumë, më Gjermani. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe, kujti themi në këto momente? Ju përshëndetje, Zerë, nga Austria, zëtë luart. Hajde, Zerë, ku jemë, Zerë, pësie? Je fandet, po ju e një mirë, si po galane. Ne jemi shumë mirë. Dalim të pytja, Izer, cili është aj personajji i juaj politik, si nga presidenca, ashtu nga kryeministria që ju me ndoni që ka punuar mirë dhe nuk e ka bërë krimin apo superkrimin në shkelje të ligjit dhe kushtetutës, si që ka thënë kryeministri Kurti, kush e shkel ligjin është kriminel, kush e shkel kushtetutën është superkriminel, e ndërko që patëm edhe ministrën e drejtësis, aty ku duhet të bërojnë ligje dhe drejtësi, që na doli me mosemrimin e atyre gjerat për këshillin prokurorialit të cilat uran desh me kushtetutën e Kosovës. Që u këthy pas dhe doli shkeli aty. Qka përda mërmeni aty, Yzer? Qërë, si pas mendimi e tem, kushtetutën, sa ishte e indiri presidenti Ibrahim Rugova, atyre Kosovës s'pat kushtetutës. Të mund s'pat jetë gjatë për me këtë kushtetutën e Kosovës me dhe mund me trashegu këtë. Presidentja ati vete ja joga neve në ka dëgë si popull nuk për din e këtu, po autoritet ka pos edhe ja umënua me respektu kushtetutën maksimum. Ati vete ja joga në mujnë me qëre, ku thë një fjollë popullore, thar ma kesh tha veshën e kesh tërzin, ma kesh në ftyren e kesh përëndin. Edhe këto. Ati fete ja jo, këmë mesë ato e që i ka posë, mesë ta këshiltar, ta ka u hejë shtetin, edhe ka posë përfasim, edhe një huri për shtetin, në ka një shtetin, në ka në respektuhe. Ndësa sot e kemë presidentit si juriste, dhe mon, aja i ka shti veshtën lesh, kur thunë i fjallë. Nuk për dijet, a është me vetë vendosis, a me kanësht, që për shkel kushtetutën aja u hejë me prokurorin e shtetit. Dëmon, kryeministri mirë i ka qujtë ato fjallë, po në qatë fjallë
që i ka fori kriminele, super kriminele, uro vetë, e ka shkel vetë. Pse? Ashtë e na mujna me thonë, pse nuk ka pos drejt Albin Kurti me dëmonë, me hi në fushot gjedhore 2021. Pse o koni denumë që s'ka pos drejt me mbarë pjesë? Të monë shkelë si kushtetutë me fillim o konë. Tani këtu vazhdojnë matutje. Të monë, shkelësat e kushtetutës e bojnë, po në fund të dhe dorheqen edhe shkojnë në shpe. Këta, dyqyrë si me krenari, me burje që na, kurqe, me akuza, me akuzu në tjetëre, a i ko faj. Foja t'i kje ti e në dhe si, ti e ki shtetin dërë, ti ki i ligjet, po në, mos bë shkelje, vazhdo, qërë t'ash ligjin e punës, të mon për rëga, e që i avokati popullit, që se këthejet prap, tani pse për dalin e një, pse për shu e shtetin, pse me shka me, dhe kur me boj për shemë, me konë patriot me barkë thot, me shkelë, dhe mon dignitetin policit, ushtarit, mjekut, mësuesit, gjithve. Pa. A kjo nuk shkelje kushtetutës? Apo vetëm, kur të nga konvenon, neve kushtetutë është e mirë. Na thamë edhe më herët, shkelja kushtetutës e ka rëzue Fatme Sediune, Pacullinë, Abdullah Hotinë, ish mjekun Ferid Aganinë, i ka rëzue dhe i në shkuën shpe. Kjo qeveri, o më kolë gjysë e Kosovës, kësë jepë, nuk jepë dërheqje. Se këta mbenë zinë ordën për shtetë. E këtë jo dini me qëfar premtime shë në ordë, e që kanë bon, e kanë kolë, me qëfar me gjujtje, me rëtullu kamiona me këtu. Për për shtetë, na kemi mendu qeveri e shpresës, ka me lullzu Kosova. Qësh me lullzu Kosova? Qësh ke menu, qësh e ki pa këtë lullzimin dhe për një vetë, për dy vite? Po mirë me për dy vite, po mirë, dhe so vjetë me mjallon, kësojna me pona diska mirë. Kjo qeveri po donë me gjunizuë gjithë me i bo njëjtë krejtë. Gjerman të kishin një farë fjale edhe koha e donë kohën e saj. Aja, fakt, mirë. Atëherë Kosovë në qovë se donë me zhvilluë, më qelë punë, më hovë vendet punës. Po ti atëherë, Hyzef, ndokësh që nuk e një funksionimin si duhet jetë një shtetë. Ti jeton e Austri dhe ti ki prit për një vit do të thot me pa Kosovën të lullzu. Ej, kja është me dërtet një shka hajgare nga una jote. Qëre, nuk hajgare. Una nuk pëthojmi me pa në 100% ka lullzu. Për një vitit nuk mundësht me njohë kejtë Kosovën dhe problematika që i kanë qytetarët e zonat të ndryshme. E le mo me pa këtë lullzimin që po e kërkën ti. Po Ministria Infrastrukturët që me qka ka më mburë me një urë 4 metra një stokë. Ku jenë këto punime këto rrugët? Cili investitorë të i të vjenë në Kosovë? Kur ishe rrugët me gropa pa zhvillime, shemë dhe kje magistralën Prishtinë Mërdarë? Ajo bosi kur urë e shajtë. Aja rrugë që 10 vite, është të sagnuë. Cila njështë në rrëse me qaturë bashkohet peja dhe i stokë, botë bashkimi i shqiptarëve. Po mirëve, e ku jenë tjerat ura? Ku jenë tjerat rrugë. Kemi e thonë kërtheke, kur ishë në pozitë, na po shlejnë një mitë. Po i kanë po këtë rrugë, ti kanë reqë i zërkë të atjërë, që në gëmë para Albin Kurtit, vesh t'i bovë dy katë asfaltet, se s'kem që kanë me bomo, edhe që t'autostradin për duga gjinë. Që një zërë rrugë që jasë, në e lamë. Rrugë nuk përfunduhen kërë. Po. Një vetë ke kalu për Austri, për gjithdo vetë i shemë në autostradin, se ta që kumë shtrurë një asfalt, mo 50 vjetë s'ka nevoj me shtrurë, jo. Këtu për shdo ditë shë një bashkëllë që fillon. Bo. Bot një meremetim. E i gatëm na, i patëm bërë dhe Austri, i syzër na për munis, shdo 2-3 mujë ka një bashkëllë. Qëre, zotë Luard, unë e për fatë keqë. Kaloha, kur kesh para një ofdite, për Sërbi dhe mon krejt, vendet punishtë të punuhe, të vërtu rrugët, dhe mund drejtet mërdarit. Te na, sukur, na jemi të jasu, sukur me postit në shumë kësëmës me përnu kur gjithë. Vetëm 15 vjeti kemi shtetë. Po mirë, kemi 15 shtetë. Bashkësia në dërkomtare, dhe mund e ka marë për si, për me po... 15 vjetë shtetë. Ju e dini që shka shku filimi i tranzicionit. Nuk kemi kanat mësu me për shtetë e me uheqet e shtetë. Unë me ndojnë nga njerë se jemi shumë mirë,
Qysh kemi mujt më konë fort ma keq? Qëre, po mirë, që me konë, që do mund e mi mirë, atëre pas ka punu e dikush me më bo mirë, a? Jo, kryeministra, unë e mendoj që janë shërbys dhe duhet ti kryin punë se bashku me popullin e tyre, me qytetarët e tyre. Shtetin e ndërtojnë edhe qytetarët, edhe njerëzit që jetojnë në të. Shtetin ndërtohet tu ikë për i shtetit. Aja, fakt. Shtetin nuk ndërtohet dhe nuk funksionalizohet dhe nuk e ka karakterin e një shtetit e fort nëse na flasim kesh për shtet. Qërë, në qofë se na me, zotin lartë, qofë se na dojna për me zhvillu e shtetin, s'kemi na kapacitet dhe me ftu investitor. Cili investitor t'u t'u vjen, kur e shë situatën në Kosovë, që thëtë, po kërcënohet lufta. Ma e mirë është Kosova tani, apo kur Gjermania ka dalë për luftës e dytë botërore? A ka qenë shkatëruar totalisht? Kur është e ka bëtë Gjermanin? E ka bëtë qytetarët? Nuk e ka bëtë kryeministrat, po qytetarët duhet më punu dhe minimu kryeministrat. Edhe popullin duhet me minimu shtetit, me fuqizu shtetin, po jo me vjedh shtetin, jo me këqyrë të më dhonë në një shtet varvë nëse ka mundësi dhe potencial që ai mund të ushtrej ndikimin e ti të përfitoj, në anën tjetër ta dëmtoj procesin dhe shtrëngimin e ti. Na zotë i lartë, na të gjithë po mendojnë na Kosovën për me quë për para. Po. Më këtë mund, ti shambull zë pushtet, ajo është për me menadzuet. Nuk është për me orda ta në pushtet mu pasurue. Se pushtet i është kaluës. Të na për fatë keqë, tonë po luftojnë me hypën pushtet, dikush me mbrojt pasurin, dikush me fitu pasurin. Se për fatë keqë, një deputet vjen 4 vjetë dëmonën pushtet, ajë për 4 vjetë me nën mu pasurinu dhe me trashguë. Në me 1200 e rogë deputetis mund pasënohet, po pasënohet me tendera me si dhe Allah Zveresha. Merë mërë kredi, merë kredi njeri, merë 200.000 euro kredi e marë një shpi, zbët mami. Jo, jo, qëre, ajë 200.000 euro, po 200.000 shkojnë në dzezë e 400.000 ato përbohet. Pa tashti, unë nuk jam t'jau përcjela to në dzezën e në bardhën, po jenë mundësit, e ki pagë 1.000 euro, i merë 200.000 euro bërsh. Në bonka, si kurse ti që ki bërsh në Austri, edhe kanë familjarët e mi, o të tjertë nëse dojnë me boni pronë tyre. Pse mu pagu qëra, e pagun shtëpin e ti, për disa generata, për fmi, për familje, dhe në anën tjetër jashtin qelës në shpizd vetë, jo shpizd dikuj tjetër. Qëre, aja fakt në gjonu kemi për momenti, për momentarisht në Kosovë, dhe morë, po të vetëm sektori privat të ndërtimtarisë të funksionuë. E sa ushqimur, tjerat, e si të pomë patë e benzine, tjerat absolutikisht jenë të sagnuë. Vetëm një, për shumë fitimi është me centa në gjithë ushqimorët e këtu. Na fillum prodhime vendore. Prodhime vendore me cka? Ku jenë prodhime vendore? Stimulimi i bujqve. Por mës me blena, nësë për mujna me prodhuve ten ka aeroplana. Ushqimorët mujnë me i boqë të. Por jetë të mbyllë. Ata kam jonë ato bagera, ato kam kushtua që jim ble. Jim ble me kredia, me kesha, me që në boqë. Ato e se 2 vite i ka rohë korizioni. Fandejt shumë për telefonate një ditë të marë. Fandejt e juve, kalofshim mirë, e miru dhe gjofshim. Miru dhe gofshim. E një përshëndetje dveçante e këmë përjeton Zekaj në Hollandë për Gonin, për Kushtrim Berishën, për Sami Metaj dhe për gjithë shëshërin time, për Proven e përshëndet shumë. Gazmen, përshëndetje Leçkaman, më ka borë mali për atë qiftelin të ndë, e dhe të shrijem në ajde tjetër, sigurisht. Djemë mrekullushëm, biznesmen që Toni e ka edhe biznesin me emrin Kosova që e ka dhe hartën e Kosovës. Bravo jetën, Zekaj! Alo, përshëndetje! Kujti themi? Përshëndetje! Mirëse erë dhe kush paraqitet, nëse të kujtohet emri? Po, emri më kujtohet edhe mua dhe juve inderu luartë. Jo, nësë ja diva lojnë emrin vetit, sepse kur së mbjen me thirë vetën emën. Istref Rudi nga Zvistra. Hajde Istref, po si e? Po mirë, fëndit. Mirë pa kaloni. Qa kemi tren Zvistrë, o Istref? O krejt me djetra valoj, po na knasht, o Luardo. A në fëndit, zama e vnosht, o ju knasht anë i kajerë, një mëna një kapak, për kran anë i kapak, se zbo dhomi, Istref. Ja, vesnat ju knosht, dejt shkon, që shdu mirë. Istref, donim të pytja. Urna. Cili është mendimi juaj për shkelësit e kushtetutës aktit më të lartë juridik të shtetit, dy presidentat, qeveria, ministria, e shkelën kushtetutën, për kush me ndën ju që ka qenë presidenti dhe kryeministri, ma i mirë që nga pas lufta dhe i këtu kur po flasim që nuk ka pasur aferat e tila dhe shkelët e kushtetutës, dhe kujti keni besuar ju dy emra? Luarde,
presidenti që se ka shkel kushtetutën edhe se ka shkelen një trosht bukës që ka qenë i vetëmi është presidenti historik i Ibrahim Rugova. Ta tjertë, asën ju nuk kam jetë pa shkelen i Ndërru. Se gjithë e kanë shkelen. A kanë shkelen me qëllim, a pa qëllim ata a din vetë, po kushtetutën e kanë shkelen. Po? E para, për ta thëmë një. Nuk po flasë kumë respekt shumë të malë për presidentin, shumë respekt malë, po ajo po hapë të ashtë kur një shtet, është pa prokuror, pa kry prokurorin e shtetit, aty dihet pak si diska është aty. E shteti pa kry prokuror nuk bohët, dhe të detën vjen mund, prokurori jem i duhur, ajo nuk e ka fajnë, presidentja se ka fajnë, po ka fajnë kry ministri. Se kur një minister deli sa të gjykosit për para dërzauti ajo të u gjyku, atëherë qësh nuk është e shkelja ajo, e shkelja ma morë dhe haptas nuk dokument mo. Dhe të të vetë një për ata gjykat një pru, gjykat të tu, dhe të pas kanë bo gabimin qeveri, dhe po të eri sa mirët kje qeveri, me të para, e nuk mirët me punë të suha ditë, aty zhvillim s'ka. Ibrahim Rugova në thoi ke mos mirëm me t'kallumën, po t'mirëm me suha ditë, t'hesën për para. Kjo nuk është qëllime me hesë për para, po me hesë, me e t'i kitu njerës, mu morë me t'fashtetome, mu morë me ato, mu morë me patësullin, mu morë me sejdim, mu morë me isën, mu morë me kriminelli, mu morë, e sen zhvillim t'harit nuk ka në atë Kosovë. Gjartë. Mirë, Istref, ju me ndoni që Ibrahim Rugova është taj që ka qenë maj mirë i si pas të e? Unë e patëm jo, unë e po, jënë të tapë edhe buëta për të shkrujnë librat për Ibrahim Rugovën, kur fotografia Ibrahim Rugovës zindet fotografia tretë në parlamentin evropion, në muri, në Bruxelles, ku dokument matë madhë? Nuk dokument matë madhë. E qeverit të ashtit, nuk pi ashtitoj të parmet, asë njës të ashtitoj, po këta jenë të bom jenim njëherë për njëherë. Mos kdojësëm na, për këtu është ka marveshët, sa marveshët një parafërës e jemi bom njërë të tha, ti prejmë të eshat Amerikanë, të ozë të ri, më sumërë ti me Amerikanë, se me të eshat Amerikanë për një uër, të bojnë të bjuhën. Po, të bojnë, po të bojnë o të bojnë. Jo ma Amerikanët i kemi alatë, i kemi mirë që Amerikanët ata nuk bojnë gjonë t'ila. Istref? Jo, kur t'ja të prënë t'je për ata t'bojnë. Istref, për t'bën t'falja Bajanaku, për t'përshëndet për Amerike. Sa t'i shdesh për pas t'emin maj mirë vlaua Bajanaku për që t'dullim politikë. Ja politikë, po pasi ishte 15 vjetori i miratimit e kushtetutës, atër ja dedikum këtë temë. Nuk e di për cëllën Bajanak e ki fjallën s'pe kuptoj. Isa Shoshi, e ki Bajanak? O, Bajanak mu kanë bon si thera to, Luard. Ma shumë e do në vlaun a Bajanakun? O, dhe kumë edhe vlaun e Bajanak, për e vallohi sen s'ko. Cili jo maj mirë, Bajanaku a vlaun? O, vlaun, o, Luard, njona, njëherë bon vlaun, Bajanak a bojnë për ditë mu me bon. Qyqy? Pasha besën për... Rasti i parë do më thonë që nuk e donë Bajanakun. Jo, nuk thashtu në që nuk e donë, po me vlau nuk rasuat nëna, baba vje vlavi. Po vlau ta merhisen e Istref. A? Ta merhisen, edhe nonën ta merë për gjyst. O, di ta merë halali kosë, ka të merë vlavi për jadonë. Merhisen pa nonën ja, nonën ja lojnë ati të voglit, si mu për shumë. Ja, nonën, në një marë vete marë nonën, gjithë qys. Po... Jo, vlavi është vlau të ka bërë nëna, baba, nuk i ku e që në luar, dhe dhe na me Kosovë, për nëna, për nëna e sigurët është që e bërë vlau. Jo, për ata shë, onë se sigurët asë është pisa si barë ki ka dalin. Po, për nëna, nëna e sigurët e bërëm që e bërë. Po, nëna e sigurët është, në pasëm për nënës, për babës, nuk dhe nuk ujmë të po, Istref, fandej shumë për telefonatën. E shala vesh mirë për ju. Miru ta kofshim, ishim me Istref Rudaj, një letër interesante, për shëndetje për të gjithë shikusit e televizionit kombetar Istogu Channel, në veçanti për ju ndëruar Zoni Ardita dhe miku Yn Luard Mehmetaj.
Me lejoni që te uroj të gjitha motra dhe vëllezërve të besimit katolik festën e Pashkëve. Vëllezëria shqiptare me zbesimeve të ndryshme, por të një gjaku të vetëm, qoftë e mbetet e përjetshme tek ne shqiptaret. Me shumë respekt nga ana ime Skënder Mërina nga Mynihu i Gjermanisë. Qa që i thot mirë që ky Skënder Mërina Myni, sa që mu veç po më shkon një farë të shqethe për më shku atje me vizitu. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, dëstanë nga Zvicrë. Hajde, dëstanë, po si e? Që e mirë, përshëndetje, jo? Ne e shumë bukur, dëstanë, gjithmonë mirë. Si kalonë atje në Kosovë. Mirë, mirë, festë batëso, festë në Kosovë. Po, së të keni ato, keni bo tradit festat, me i festu masit kalon festa. Oshë kalendari zyrtar i festat. A, po, veç Kosovë dhe Kosovë ndohën këto sana, po nejse. Nuk e di, valaj, në në fisën se mi kona së Gjermani, në kursë mi pasë në në kalendar të festat të atjejtë, ne me qitot Kosovë, si jemi tu gjinë, lojherë. Këtë në Evropë që 35-6 jemë në veç, ajo s'ka ndohën këtë me festu festë, mas festë. E, po, në së kemi pasë fatin me kona në Evropë, si ti dhe sanë, e shumë tjerë. Po për shtas për mërënim simbële? Po së pëmojmë se së pëdim. Aha. E së në aleni ju të ditë për këtë marinë e së për me? Po i konvenojnë qeveritarëve, se ju që së pëdim. Po kalendari festa u zyrtare nuk vendoset nga njerës, nga individ, po vendoset me ligjë. Po me ligjë, po ata ligjën njerës të bojnë. Po njerësit, që ka më bota, është ja ti nërojmë, ti bimë të kinezë, ti mojmë se për bota. Nesë në falë që e te prunda është afektuar. Po ti mojmë dhe të familjes Bruce Lee, se atje ka shumë me mbjamin Lee, janë dikun jetë 200 milion kushërim e zveti. Po, po. Po së thyrë në dasëm, dhe është lëgajtë mi thyrë një 100 milion në dasëm. Hajde dalim të pytja, dhe stanë, së në është mendimi juaj, kush janë isi me thy, apo me shkel kushtetutën, i pari, kush janë isi valës e shkeljës e kushtetutës në vendin tonë? Cili është një deri, si president apo kryeministër, një mirë që ju keni besuar në gjithë ko në të? Po qërë, presidenti për Kosovën ka qenë para luftë, për qarës një pasësore, doktor Ibrahim Rëgova. Mirë po, për masës Rëgovës, e ndryshoj gjendje në Kosovë Adem Jashari, lufta u qëkës. Pa? Mon, para lufti Ibrahim Rëgova gjatë luftës edhe mas luftës, si kur Hashim thalë që asë njës ka kontribu ma shumë për vendin e vetë. Pa? Kurse pas tina, tas qeveria sotit, asë një qeveri se ka shkelë kushtetutën ma shumë se ministrat e qeverisë sotit. Pa? Për shumë, ministra në Gafci, në Arsimit, ministra dhe drejtsis, presidentja, kryeministri, të gjithë ta e kanë shkelë shumë, ma shumë kushtetutën se zdo qeveri për borën. Po, po, këta i shkelën në partit pushtetare i mujtë ngrejtë? Po, i shkelën, po, që kanë thonë të qeveria shprejsës? Po? Po, që ta ja hupi shprejsën këtë për sa pëdollin të rita shprejtë për Kosovër. Ma shumë dhe ndo dollë të për Kosovër se gjithë, se sa herë për borën. Qëfar statistika u ki për kohën reale që e në të dollë tani? Qëfar statistika u ki dhe nga kush i ki ato statistika? Nga pamjet, nga shqeqimet, nga legjimet. Si nga shqeqime? Ku për i shetja? Po në popull në dëgjohen, në media dëgjohen, në televizionet dëgjohen, gjithë. Jo, kja është këmë në mënyrë tjetër, në bazë statistikave, sa e në të dollë, sa e në të lëshu Kosovën dhe si po e lëshojnë. Po qysh e krasën i shto përshanë në qartin e asociacionit ju me asociacionit përpora që ka qenë? Ha, të regëm na ju, qëla është dalimit ju, kjo është atë maj kesë asociacionit që ka qenë përpora, që kanë bërë Albin Kurti. Ne nuk po themi a u kon a i kesë e kjo i mirë, ne po të jasim me të nefak dhe argumente. Qështë situata, që ta implementimi kur dhje që ta, shka do të bërë, shka do të thëtë Albini ma bërë, zahla nuk e ka dole ato të kësijat në shesë. Shka din të kësit asociacion a bënë më të regu vlajdo është? Po, është vetë menagjim, dhe më thonë autonomi është kjo. Shka do të tjetër? Kjo është vetë menagjim, dhe më thonë që aty në i sërbëve, vetë menagjim e sërbëve, kjo është autonomi e tyne. Po? Qëto se kanë posë kompetencë ekzekutive, s'ka posë në sesion në 2013-2015. A? Asë njënë kushtetus kanë qenë qëto vetë menagjime që ja ka hodhë Albini që tash. I kanë shkru. Qëto është problemi, se tash na kemë qefë me komi, kush s'ko qefë, ku ko shqiptarë s'ko qefë në povene vetë, mire për bora me shku. Na të folim me i note, më s'folim... Albin Kurti, që është tani kryeministër, po ashtu edhe pushtetare tjerë, ju me ndoni që punojnë për ta dëmtuar vendin e ti dhe shtetin e ti. E keni këtë bindje që une nuk e besaj as Thashi, as Isa, as Ramushi, as Albini punojnë kundërshtim me vullnetin e qytetarëve të shtetit e ti.
Pse bëni këtë selektim dhe këtë ndasi ju? O, Leart, veç pse në këshirë në gjonët rafshë, zi. Pse si këshirë në përshanë, prej rastit, prej rastit, prej rastit, targa. Kosova është e qytetarve, dhe nuk e lojnë qytetarët Albin Kurtin me dëmtu procesin Kosovë. A din ti këtë? Po, nga dalë, se ka mora euforia e vetëvendosi, që ka mora veç Albini, po Albini, ok, në regull Albini, po në drejtë për vendin e vetë. Pe qashtin e targa që boni gabimin matë malë që boni që theke, unë jam i pasus i povë, dhe mund ka zhjetë povë, në kështë, kër edhe punë Amerika, kër i tha, ata për të dërzu. Si kom di, tha të që u konë që ka qkeqë. Po që shumë nuk bëdete, pa je kërështë ministrë e vendet. A i kje ministrat, a i kje AKI-në, a i kje, gjitha i kje kompetentët, gjitha argumentit i kje ndorë. E nuk për e din që përndohet në vend. Po kjo lojnë, a bre, është në povë, kjo lojnë. E kërë e punat, veç që e përshkaldzoj situatën veri. E dhe sot e është hierarkinë veri. Ja këto, mësfollu me i nati, mësfollu me eufori. Kush për në ndrejtë dhe do këtë drejtë. Na mundemi kritiku këtë njerëzit publik që uheqin me Kosovë. Po nas kemi nevoj më pasi nati, nas njonin. As në to, nas në to, nas në to. Po ju e nati, po drejtësi të bënë. Drejtësi. A këtu ka i nati, për shemë, hajtë tregëmë më një rast. President Kuna është Rjoz Asmani edhe Albin Kurti për qashtin e gjukatës, e ose marshin e shliris, asë një fjallë s'ken gjendje me thonë bre. Po asë një fjallë, nuk është dikemi në gjukatë për shanë qose, nuk i përkra edhe sotë atë një besim që dalin pa fajshëm. Dy fjallë dhe tre fjallë të mira që thënë populli. Si me konë presidenti të tre shtetit të tërë, ju i shqiptarve. Dullin me cindra e mija, dullin marshin e shliris, këta asë një fjallë. Dhe së kuna janë atëherë. Unë si kuptoj që tu janë mlefe që tu janë i nata, po shtetit me i nata, rëshan shtetit nuk zhvillohet me i nata. O të bëhëm bashkë, dhe të afrohet publi, dhe të bashkohet publi, ose nuk e diska të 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 bashku tu përqa, a si kur ti përqa më në përqa, përqa më i bënë udhësia, udhësia në përqa më i përqa më i që të janë të përqa më i, jo publi, se publi në nëshë e lirisë dole në gjitha partit, s'pa të ndohë me atë asë një, për posë qeveria, që të problemi, folëm drejt, gjithë kush kemë qefëm, a ko kush më, zë shqiptar që ka një vendinë në Kosovë, a se, jo dhe shko një vendinë në Kosovë, po kush është shqiptar, ka qefëm po Kosovën për para, edhe po shtetë fortë dhe ekonomikë, me zhvillim ekonomikë me gjitha. Na kemi qefë me pa Kosovën për para, po me pa për para, për shambull, nga aj idoli jo në politikë. A e di që kam tha njoni, për njonin, punon me një komunë, në Klinë, tha një i një x partije, tha, që është tha adhurusi, saj tha, nuk ka qef, na me punu diçka për me abo mirë jetën atina, si ake, që e kemi pushtetin e Klinë. Tash, deri në këtë mos, ka shku poshtërsia e qytetarve të lidhur në ngushtë me partit politike. Pra, nuk i pëlqen edhe mi a regulu për shamu në rrugën, ose me zhvillu diçka në atë pjesë vetë se është i një partije tjetërej. Lëard, unë e ndëgjua një thonë e Blindi Ferzi, që tha, një ndërkomtar me shumë i lartë, dhe aj ka një lajmë të vërtet për i tina, që tha, Vjosa dhe Albini i kanë thonë, që mbana e dhe në hagë, që të na se përndryshe Kosovë dhe destabilizohet. Kjo dhe më, le ma mu të rinë kërë rikë, veç më le e dhe në bëllë, më vinë ma prishë mu qëtësi. A ko këtë ku që këtë volit? I ka mujtë bre, i ka mujtë të këtu ju në konë kretë, i ka mujtë më zbaj gare. Po nuk vaj gare më përfoli lënë dhe lëndë të kërësia. E kanë kryjë për mandatën ata, kanë dhonë ato që kanë pasë për Kosovë. Dhe përjetësisht e nuk të nevoj të majmë askenë në pushtet. Nuk do të thëtë rrënë në burga tje që mështë... Se të ndryshojnë generatat, ndryshojnë konceptet dhe fitojnë projekte. O në regullë është, po mështë folë me thonë letrinë në burga të përkori këtame. Ja, bresma mërmanja që e thëtë është. Po që në më ndëgjojnë, edhe nga posti presidentit, edhe nga i kryeministrit që kanë qenë më të mirëtit, edhe më të përgjeshmit me ushtrimin e rojnët e tyre. Para luftën, të mund, ka qenë Ibrahim Ergova, më në luftë e kënire dhe Hashim Thaçi. Fajndejt shumë për telefonat. Nuk ka njërë që ka kontribu ma shumë se përvend se këta dë. Ishin me në testanin e përshëndesim për të galuar tutje, hajde të linja tjera të shumë të që nuk kanë asë njëherë të ndalur në vendin më të mirë. Në televizionin i cili është i shqiptarve, adhëtarve, komtarve, patriotve, qlirimtarve, edhe
presim foto të festës e pamje duke shiku televizionin i Stoku Channel më të mirë në vend. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Lord Benharin telefon. Benhar, mirë se erdhe, prej Amerika, po? Faleminderit, po. Benhar, hajde do ali me njerë të pytja, qka po mendoni ju me na thonë? Pytja për kryeministrin më suksesshëm, apo? Po, ma i mirë si pas juve kryeministër dhe president prej pas luftës së deri këtu ku po flasim tani. Po, pa dyshim Albin Kurti edhe Vjosa. Po, Albin Kurti dy vjet për shtet, ku ma i mirë, qka ka bo? Kretë kanë ankesa se s'ka punu, s'ka vepru si duhet. Po, Lord, pse qa... Për dy vjetë qka u pritë me bonë... Epnaj shambuj ti për më të besu ato qka për e thu. Po, në suaza ndërkomtare dhe në gjitha moti statistikat si në luftën dhe i krimit, korupcionet dhe në gjitha tjerat, Kosova ka levizë shumë nalt. Do më tonë, shumë vena është e para në Balkan, shumë vena e dyta në Evropa, po edhe treta në botë. Në krasin me herat e para që kemi qenë të fundit, e kur dalëshmi të para fundit, ose pak vendem a për para, e të ishmi sukses, e kena mërime më largu për venit fundit. Ka bo, unë besoj që ato bo bol. Kur ma shumë ki ka ardhë era shtetë Kosovës, si sa që i vjesët. Po prej presidentve, cili është aji spikatur i juaj, që ka luajtë rolin më smiri në ullheqin e presidentit? Unë mendoj që Vjosa, që të ashtu Vjosa është, si në rrashin dërkomtar, Vjosa është shumë... Shri që kam thot njani, ej, ngojë, Benhar, ku ke e more, ku ishte, ajajaj, më boni për shtypje. Po? Ku ishte kë, një letër, Luard, ja një shambull, ajajaj, më pas ka kritikuar njeri, e, gzim Kosova, kështu bëmë dhëtë, ti Luard je bërë si Berat Buzhalovic, ku i desë? Po, që to është rëziko... Gzim, na që ashojnë ftyrën në qëfare ka? Gzim, gzim, që të ftyrën nëse ki ftyrën në Facebook, gzim, më zbaj gare më shkruj pali dhe gzim. Apet, ajtë pakten e pas ka qitë emrin, nëse e ka qitë vetë. Jo, se ka qitë gzim Kosova, kësi, ku me ditë, kësi farë militanti i cili gjdoherë është në veshtrim, të asaj se që ka thonë, gzim. Po nuk javlen, Luard mu morë me të njerë, se në fakt që nuk e ka qitë emrin e vetë vërtet, e do me thonë është një për një arsye negativa, se një njeri që komentonë, me të vërtet i interesonë, Kosovë, apo shteti Kosovës, aj nuk ka nevoj me ngurru me treguem një nevet vërtet, po ata që po... Aj që skadert, e i kësi gzimau, veç ishola nuk delilnim kë, sepse po ata qef me pas nga i ftyrë, sepse kujdes kjo është një farë vloj kërcnimi kë, kujdes. Jo, be, Luar, nuk besej që ata njës që dolin kështë më sheftas nuk ka rëzikë. Jo, be, më bakonën e sheft që frikona për këtyne gjana, vësi shaktu, dëngë, 2 metrë adionë, për para kamerëvë. Unë besej që shumë shpesh marë qësi lojë, se për shumë më lonin, normalisht unë jam për krasi Albin Kurti, dhe këta e pranoj publiki është edhe, jam e më në temë të vërtet, jam e më fotografinë, tem me familjen, tem bashk, nuk kam nevoj më më shqep. Po unëm që më bëngon, më të kjo shumë njerës që... Fandej shumë për telefonatën, mëste te kalojmë tash normen me kalu në personalje këtë varë pjese. Fandej shumë nëse kiti qka për fund me në thonë, njërës mundesh me në thonë. Veç, nëse mija veç një minut ko, veç deshta me thonë, se unë më të vërtit i kumë dëgju 90% kohës, përveç se në kur isha me morë në rrimin pak. Edhe mla për shtypje njani që potencajnë se gjoja që u qëkëja dhe gjoki ku ka delë për që kushtetu që e kemë. Pa dash me kritiku në kushtetu të zashtë e shtetit tona, do të me respektu, po nuk ka liftu u qëkëja për që kushtetu që e kemë sënë. Nuk besoj që ka u delë gjak për me pas një Kosovë multietnike me qëtu drejtat
astronomike që i kanë sidomos komuniteti serb. Unë besoj që UÇK-ja ka luftuar për një shtet dy shqiptar edhe UÇK-ja ka luftuar për lirinë që kemi, për pavarësinë e Kosovës, tjerat le të rregullohen me ligjet dhe me kushtetutën e vendit. Falënderoj shumë. Kushtetuta mund të ndryshojë kuran të mirën e shtetit, nuk domethënë se është që tash, patjetër duhet me respektu. Duhet kur të jenë puna për me rregullu gjonat, sidomos drejtësinë. Nuk do më dhëmë që ta, unë e që do më zvetingu, ja Kosova ka nevoj për vetingje, nuk ka shtet në Evropë që ka nevoj ma shumë për vetingje. Ta është tja ta, me që të kushtetut, është problem me ba vetingu, po do të më ndru shumë nejnë. Fëndej shumë, Venar, fëndej shumë për telefonatën dhe mendimin tuaj. Një ditë mbarë, tungdung, ishim me Amerikën, shkojmë edhe me telefonatat tjera regjia, të shojmë se si e kemi disponimin e populates. Edhe gjdoherë pra këtu ne qëndrojmë me bashkëbisedusit. Alo, mirë se erdhe, kujt i them? Alo, mirë se i gjej. Mirë se erdhe, ma një shgashë, po si? Mirë se i gjej. Mirë, me ju mirë. Pe hupëm për na hupë kohën pak për na këthe në Kosovë, si kur me ka atje të i nejtë, kur po bisedojmë, dhe mirë shumë. Ma lesh, qka pëndohë kështu shkendit kushtetuta nga njerëzit që duhet me mbrojt kushtetutën? Po këto është fatkesia, këto është fatkesia. Se pëndu këtë jënë të ju shty cili peshkjel ma shumë. Po? Për me mujtë me pas autoritet. A në realitet, duhet me këshyrë cili peshkjel ma pak e hiqë. Se shteti nuk... Në realitet, duhet me këshyrë ata që e shkelin me i denu. Po, e kush mi denu, Eluard? Kush? E, po? A denën Kosova, Kosovart nuk e denojnë vetë vetën. Po, se ka mundësi mi denu, por nuk e denojnë, mas pari nuk e denojnë vetë vetën, se ne nuk kem moral sa duhet sa i përket moral politik, mas të lasëm ta se moral i kapë shumë gjënë, por moral politik nuk kem, zerë, se një njeri që e shkel kushtetutën, e shkel ligjin, hishë pa kushtetut, a i jep dërheqe prej gjdo institucioni. Fatkesisht, në Kosovë, dë vetëmin e kem atë ministrin e punën të branshme që është 2008 apo 2007, Fatmir e Xhepi, kur ka dhënë dërheqje, kur ma, kur? Edhe këto është vedia jonë. Ja bane pyetje një njeriu që popli ngrit shtetin, është shumë e vërtet. Po që kam i bënë këti poplit mirë, kur partitë dhe lidert e ndajnë me zveti, e hasmojnë me zveti. Që kam i bëhë këti popli? Se popli nuk e ka vizionin e shtetë formimit, qësh e ka vizionin një lider, apo një ullhes. Edhe këta janë të i këshyrë gjithmonë më në përqa, për me mujt me sundu. Këta këshyrin vetëm ato shka ju përket këtyne, për me mujt me rujt pushtetin. Sa i përket kushtetuses. Une nuk moj më mbur absolut me asni ullhes më pas formimit kushtetutës. Nuk moj më mbur, fatkesisht. Është e vërtet që Ibrahim Rugova, është ai lideri shpirt nërtash i joni, për fatkesisht Ibrahim Rugova nuk e ka përjetu pavarësinë e Kosovës edhe shtetin e vetë me një kushtetut demokratike. Pa desht me largu meritat, por ta flasëm realitetin, se njerës pëtojmë Ibrahim Rugova se ka shkeli. Ibrahim Rugova s'ka mujt me shkeli ndjeri, se s'ka pas atëherë kushtetut. Unë jam i thtare, din t'i fërt mirë. Për pos babës edhe nënës, me respekt që ju kumë dha, atëherë ja kumë dha respektin e Ibrahim Rugovës. Këta nuk e më shefi absolutë. Por, fatkesisht, udhësit tonë në bas formimit kushtetusës dhe shtetit, mas pakti e ka shkel ati fete Jahjaga. Mas pakti. Ose heshim, unë nuk kam djeni që e ka shkel. Por, këta tjerë, cili ma shumë se tjetëri. Cili ma keqë se tjetëri. Edhe këtu po është më lefi, se nuk pe kuptojmë nësët një problemë. Pse pe urejnë një pjesë e mirë, ose pe kritikojnë, më sta që ju urejtje, kërkoj falje, por pe kritikojnë Albin Kurtin,
për arsye se ka thon krejt diçka tjetër e është të i vepru krejt diçka tjetër. Që tu është kritika, nuk është dikun tjetër. Se në qofë se ti e thu para 5-4 vite, se jo 5, 2019, e thu një njeri që e shkel, ligjin është kriminel, një njeri që e shkel kushtetutën është super kriminel, atër maj e fjallën, dërhiqu, dërhiqu se i e super kriminel i ke thon veti, apo dikuj tjetër. Ne nuk kem dignitet ta majmë fjallën tonë që ka thojnë. Fatkesisht u dhejtësi tonë asë kanë dignitet. Me dha përgjegjësi për fjallën që e fletë. Por më mundohen me nashkalu e me arsytu në çdo mënyrë. Në çdo mënyrë me arsytu. Nuk shkon kjo zotni. Po thojnë në Gjerman të patë pyetjen Gjerman e kanë formu shtetin. O shumë e vërtet. Gjerman, popli Gjerman ka hangër edhe kumpira mas lufte. Patate në gjuhën në njësuar. Patate. Në regull, kërkë e falë, patate. Edhe e kanë bo shtetin këtu. Mës të harrojmë një, në vite 70 në Gjermani nuk ka qenë kje rrugë. Në vite 70 ka qenë moratori 900 euro, 9 marka. 900 marka. Ju lutem, e qysh erdhen këtu? Ty e përqa poplin? Jo. Ty e zhvat shtetin? Jo. Ty e shkel kushtetuten e ligjin? Jo. Për ty e përkra, ty e nëzit, ty e punu shumë. Me që të e kanë ngritë. Me qka jenë të i desht me ngrit me popli. Mas pari duhet me dha shenja, shenja, qeveria. Duhet ministra, duhet komuna. Atëherë vjen popli, se popli duhet me atrasu rrugën. Kah me marë. Fatkesisht për atrasojnë si i pari, si i funit. Rrugën për me lëshu Kosovën. Për atrasojnë, u dhesit to na. Për atrasojnë rrugën poplit me lëshu Kosovën. Kjo në fatkesi e male. Po thojnë që nuk ka ma shumë tash se atër. O në regull. Për kuptojnë dhe shta nuk ka ma shumë. Për është afer si ma heret ose të njëjtë të nivel. Të lutem. Nuk jetë i punu ma mirë të uke kinë të njëjtën. Se si gjellë e sëtë nuk mund me ka. Por, fatke si është na i arsytojmë që tu mu pëmë dhe më luar Mehmeti. Mëse arsytojmë ma liqë gashin qofë se ka gabu. Mëse arsytojmë. Thuja, qofë se e ki mik, e ki dashamir, e ki shok, ti ja thu kritikën. Në qofë se nuk e ki, ti e lem që të gaboj për me mujtë me orë vetë ma vonë në pozitë tina. E mu është në kushtu shumë që kje gjendje jo adekuate si që dojmë ne, nuk është si që dojmë ne. Por, dash zoti e përmisohet. Se së dhe kem shtetin, strukturat shtetërore me shumë borde, me shumë guvernator, me shumë prokuror, si janë me ushtrus dhe tyre, me mujë e mujë. Po ku mund mu zhvillu shteti me ushtrus dhe tyre. Shumë borde, shumë gjana, janë guvernatori është me ushtrus dhe tyre. Nuk është institucion i vogël guvernatori i Bankës Kombëtare. E, pas të kanë thua të tjertë se pa kry mandatin i qeshë njerëzit, i gjojshë njerëzit. Ta shti ka pak regullë për mdoket. Shqa, na mujë muarë së tu, luarë të klutëm. Mujë muarë së tu në gjithë që. Ne jemi të të regu veç ka ka ndohë. Po, ja, une nuk po du më marë shka ka ndohë për para, por, une po du më marë me sëdën edhe nesërmën. Unë po du me sëdë edhe nesërmën, jo me djeshën. Edhe këto janë, nuk kem nevojmi për sërit. Por, në qofë se nuk mund me gjithë një guvernatorë, në qofë se nuk mund me gjithë një drejtër të bordit trustit. I ka kalu mandati. Po,
nuk mund me zhjet. Po si mund të gjithet ai, veç me morë pe i rrugë me që guvernator bankë qëndrore? Po jo, ma zëtnia, ata kanë konkuru aty. Ata njerët kanë konkuru. Por nuk jenë përshtatë shumë, më luartë. Klutën t'jem për sinqertë, klutën. T'jem të sinqertë. Edhe ta thojmë ato si që është. Drejtori i trustit është me zëvens. Guvernatori me zëvens. Prokurori me zëvens. E shumë tjera borde që janë arterjet e zhvillimit janë me zëvens, drejtora. Ta thomë real, ta thomë ato që ka në dhemë dhe që ka është. Mos t'ja moj, unë s'po du m'ja moj t'krohin, as Albinit, as Hashimit, as Isis, as kërkuit. Po ta na përgjëtësit i ka dhe zëvensi, edhe ushtrusi detyres gjithë ta përgjëtësit i ka si kurse tjetë drejtor. Jo, ose jo. Vetë po thojnë, vetë po thojnë. Vetë qeveria po thëtë që nuk është e njënë si zëvensi si drejtori. Unë tash nuk po di ku mi marë. Nuk po di ku mi marë, që ose i ka të njëtët, atër përshka është zëvens. Atër vetëve tiju fjalla, zëvens nuk i ka të tanë në kompetencët. Nuk është sukur qeveria nikje. Kryministri sukur kryministri me qeveri normale. Po ma bëndë dikusht, po të adresa një pytje. Po dhe të malisht, po, a munësh me fol pak për shkeljen e Isa Mustafës që ka bërë për Zajednicën? Shri që, unë e di, fortë mirë jam i vetëdijshëm, thuj ati shoku, që gjdo shkelje kushtetutës, ati shoku, gjdo njoni që e shkelë kushtetutën, ose ligjin, këtu nuk ka kanar me matë, është shkelje. Edhe çdo njoni që e ka shkel ose sëtë, ata që ka kanë shku, kanë shku. Çdo njoni që e shkel, kushtetutën edhe ligjit si pas me e duhet tjep dërheqje. Pa marë parasysh kush është. Kush është, pa marë parasysh kush është. Edhe këtu, dirisa na nuk këthehu me thonë realitetin, unë e kumë thonë gjithmonë e kumë kritiku edhe lëdëkyrë. Edhe e kritikoj ashtër. Nuk në rëj venë, por me kritikë kom me kritiku. Për arsysë e një që është ngritje, edhe len një të mirë aty. Duhë të amon një shemë që tash për komunën e Prishtines, një organizatë për bërlogun që është aty. Kena kritiku dhe një venë, nesër me thonë është pastrua i venë. Dhe këtu, na duhet të folëm për me mujtë mi pastru, duhet të kritikojmë për me mujtë me pastru. Më shujmë, më shukatëm. Më shtë abojmë vetë i qefin. Më shtë abojmë vetë i qefin. Por, të thojmë realitetin ku është. Edhe qysh është. Atëherë mujtë me pritë më ngritë. Kjo është një e jona. Kjo shtetë i yni. Se tu ja majtë zhrogin, nuk ngritë. Se nuk e kuptënë. A si dhe mështë ishtë duhet me kuptu pa, tha fjallën. Por fatë këtësisht i ke maso tipi, i e maso shëshmije. Që ne duhet me na thonë sy për me mujtë me kuptu. Unë e kisha që kaqë, ju falenderoj shumë, kërkoj faljen për kohën, por deri sa nuk i thojmë në sy në realitetit, atër keme ka shumë. Shumë datë. Fande shumë për telefonatë dhe mirimin tuaj. Ishim pra me Malishin e përshëndesim në Austri për të galuar tutje edhe tek një linje tjetër telefonike. Drejt për drejt, ora shenon ka galuar mes ditën 12:03 minuta. Do të kemi telefonatën e radhës kur regjia është zërë në shërbimin më të mirë ndaj audiencës e telefonatave. Mirë se erë dhe përshëndetje. Hello, për shëndetje, mirë që e gjemi ndëruar, vla që kemi doshtë në baciluar burri, Wilson Kula nga Gjermania. Mirë të e rëzën, si e gëzuar pashkët për shumë motë, shumë gjerë të bukra në jetën të edhe familjën të. Falimderit, vla e doshtën, falimderit shumë, shfrydzoj rostin, që për mes këti programi, ti përshëndes, plazit shqiptar, ku do e ka do që janë në rrugën të oksorën, e si do mos ata
shqiptarë të rritit katolik që e festojnë këtë këmbë të madhe, ju uroj paqe, bekim, lumturi, hare, gëzim, dashuri, harmoni, e shëndet dhe breqet e gjithat mirë të Zotit. Ju uroj nga zemra të gjithëve. Falënderoj shumë, dalim të pyetja që jemi duke diskutuar sot Nilson. Sa po ta marr mend aty për këtë që u tha deri këtu, tash ti më thon me vazhdu aty. Pasha jetën marr vloj do shton, unë e përshpreh mendimin tim se Vilson pa ngjyrë politike me dorën zemër ka del shpirti për me fol. Si Vilson, unë kësha me thonë, e kemi pas një për kry kreje, a i ka qenë Ibrahim Rugova, i cili une di pak për Rogovën, andaj po flas pak, ma mirë se me rran shumë. Rogova ka fol në një kohë dhe në një vakt, kur s'ka guxu të flitet. Ka fol në një kohë dhe në një vakt, kur t'ka shku e kryt për një fjallë. Ka fol në një kohë, kur gjithë ne mi kenë na maslisit, e aj ka dalë para stuhis. Mirë po, kur na boni rash, Serbia, na i murë gjitha pushtetet, na hoqë edhe gjuhën amtarë nga shkollat, edhe na suprimoj autonomin, pastaj slan gjo, as kur zguzofti me dal për bol, e mori Rugova tjerë të hershin. Po kur u thyje okle, pershi me nëzon, mëjshin edhe gratë e thmija, e nëzor të labë, me nisin të e kesh gratë thmi, e shumë e shumë tjerë, mësja o përmeni e emnin. Do më thonë, për mu, Alfa dhe Omega ka qenë është dhe do të mbetet presidenti historik indjeri i modhi Rugova. Pas Rugovës, për nga inteligenca, kisha më thonë, për nga inteligenca, ka qenë Doci edhe Fatmir Sejdiu. Mirë po, pas tina, për flasim tërë si presidente, mduket që suksesi motët më rezultat edhe si mas votav që ju ka dhonë, është Vjosa Osmoni. Nëse flasim për kryeministër, menimi jem kishte me kenë që asni president nuk e ka morë kështu njërë të duhur që ja ka dhonë me zemër dhe shpirt populli, se populli vendosi për ndryshimin, sepse ungin dhe u shgënyen shumë dhe u indinjuen nga koalicioni cili u bëhe herë në fundit dhe me të bema të asoj partijet për të kës me qeverin e vetë, me pazar me gjitha, edhe u distancuan nga ata dhe kaluan ka Albini, se Albini se ka posat potencial në atë njërë të shpejt të vrullshme për me arrit atë numër që e kishtë. Do më thonë populli u përcaktu për ndryshimin, kurse ndryshimi dhe vota përgjithë me shumicës nga gjiri poplet, e soli këtë qeverin që e kemi me në krye Albinin dhe Vjosin. Andaj kisha me thonë që Albinin, në qovë si arrin tash, edhe që të qëllim, premja përmush asociacion së bis, me të gjitha që ka i foli, disa gjonë është ka i në ma kryesore, i ka mbajt, edhe që kjo i mungon, për me dhonë krejt atë 10% që e konkretizon, do me thonë atë që ka fletë se cili s'ka mujtë kur me e bonë, në reklamimin e politikës për me i orën për shtetë, mirë po gjonët disa shkaj ka cekë, që nuk i bajnë, nuk i ka bonë, ato që ka thonë i bajnë, i ka bonë, edhe ka bonë diçka që ka s'kanë bonë atë tjertë, po dikur s'do me i po. Andaj, kisha me thonë që Albini po që si arrin me sukses për me i rezistua kësoj që farë polyp, voqishje dhe Serbia, atër i mbetet vetëm edhe një. E në qovë se arrin atë, kisha me thonë, dhe e shtash për një ko shumë shkurt, ka arrit ma shumë se të gjithë i ka bonë. Edhe nëse i arrin me bonë rivlerësimin, dhe me thonë vetingun, pastaj këthejet morë gjithë gjithë, se këj pushtetin qëndrore ka morë, por nuk ka mund akoma me i shthur dhe me i shkulle, me i lohat ato strukturat cilat jenë kënë të kopëra nga qeveria e ma pashme që ka qenë, edhe besoj që me rivetin, që ta qetë vetingun, ajtë dhëti mërë ato struktura. Mje për duhet një priu dhe shkurt kohore, e në qovë se Amerika, Gjermania, Anglia i ndimojnë, ajo pun do tjetësot edhe shumë ma shpejt. Andaj, unë e kësha me thonë që disa njerë që flasin me ngjyrë politike, jo korekt dhe real, ashtë punë e tyre. Mirë po, unë më vjenë për qeshur, kër i një disa njerës, jo që kam posë gjonë personale me për shambull Hashim Thashin apo Ramushin, se su më kanë shnun klokën në bëhë që mu personalisht, por të thuhet që ky ka bon ma shumëti, kjo është diçka që sharake. Lënë pytja, që ka boni Hashimi ma shumë si Ibrahim Rugova, që ka boni aj ma shumë pozitive, se që ka kanë bon për shofim, mirë po meri dhe nëjnë kanor, të mira dhe të këshijat e Rugovës, edhe të Hashim Thashin, ko dalim si nota me dit, të Rugova ka mujt me pos në doj gabim, por ju kurse të qeveria Hashimit ka pos pazore, ka pos të gjerleshe, ka pos shërë dhe gverë.
kurse te Albini nuk ka sherrë dhe gdherë, te Albini nuk ka vjedhë, nuk ka skandale, nuk ka në shkrimet tinzare, nuk ka shkuar jetinis me cicëru atje, se thajke tjetër kush ka shku ka knu, a vetë kishtë shku, e ka thajke më shkoni ju më folë, se ma mirë shkoj unë të folë, do më dhënë, si mas historisë që do të vjenë, personi maj dyshim në kryeministë dhe president që a kenë, ka me mbetë në histori enigmatik mu studiu, Hashim Thosi dhe Isa Mustafa. Apo kupton? Edhe si personi dyshim është ky Bexhet Pacolli, që ka një histori që nga fillimi shumë të lartë edhe të dyshim. E për personin i cili do të metet në analet e jetës si një gravur në gur, ka qenë është dhe mbetet rrogova. Ai nuk ka shansë më kurit mo, se ka dek si bur. Kurse këta tjerë kanë shansë më kurit dje një ditë pa vdek. Pra po të e besën, po që se Albin një arrin me sukses, që dyja shkajtëse e ka të fund, besën po ta jep që do të radhitet edhe Albini ndër presidentet ma emblematik edhe do të logaritet si gravur në gurë. E të mësëm do shta dhe njëri u i epokës dhe do të radhitet në figurat ma emblematike pas rrugoves edhe patriotat ma parëshën për Atina. Unë mendoj që për momentin që e kemi, do të jemi falendërues që e patëm Albinin, Vjosën dhe Glaukun të një moshë mesatare, sa që edhe në Evropë pa ku një shek si persona, edhe të shkulluar, edhe të ri mesatresht edhe të zgjuar. Kemi posë edhe para këtënë, po nuk i mujti me krasu, për shemull, unë, si mas mendimi tem, Kadri Veselin, Hashim Thoqen, edhe Gjavit Halitin, s'ki mujti mi krahasu me këta, se si pike pare, kanë historin e dyshim, edhe nuk i kanë posë profesionet për kosë. Apo... Si e kanë historin e dyshim, s'far kuptimi e ki fjallet? E kanë historin e dyshim që nga kalura, për shemull Gjavit Haliti, edhe kë... Me qëfarë regullë, me qëfarë koncepti për tu këta, se unë e s'pëmuj me s'pëtu. Gjavit Haliti endet i lirë... E ka histori në dëshim... ...me për Kosovë. Unë nuk e di që ka histori dëshim. E ka... Jo, e ka histori në dëshim. Edhe Isa Mustafa dhe Bexhet Pacolli dhe Gjavit Haliti. E din prafërsisht në lidhe me qka, po më ndoj nuk duhet të shkurdin ato temas. Unë nuk e di sepse unë jam a i pari se kur të bjetëm. Sa i përket UDB-s, vloj, do ështën? Janë persona edhe pëtën... Ja, është pjesë që nuk në takon një me humor, për dhe i sa... Si avlen do të të një program t'il për me humor me kësi gjona, po u gërës, sepse... E të ka si përfajsisht, nuk deshte me hinë detale, nuk deshte me hinë detale, por historia do të vërtëm. Si e ti ajë që du të hinë këso punve, si e ajë, sepse jënë të tjere që du të me humor me këso gjona, është historia... Kuptoj vetëm që kanë me dojnë... Neve nga ka përcjell gjithmonë një pjesë shumë e keqe. Njerëzit e fuqishëm gjithmonë jemi mundu me i degradu dhe jemi mundu nga vetë ne shqiptarët me thurë gjanat e pavërteta për ta. Kja është shumë e rëndë, shumë e rëndë, shumë e rëndë, shumë e rëndë. Bëtë qëlluar, ti ki ledzu dhe ma shumë dhe stacione, për Selim Broshën, Bexhet Pacollin, a folë shumë edhe ka akta alo që jenë qeshtet pa përfundu uera, më sarraket punë, nja. Këto qështje kanë me dollë drejtë mëso desra, edhe mëso habetri që disa njerës që e fjetë dhe vlerë atu që kesë, ata kanë me dollë dyshim edhe kanë mu vërtetu këto senë, nuk kanë me dollë që ata si janë trombetu pas luftës, se dëllë nga dollë vish janë të upo senët që nuk janë kena ata që kanë pretendua, i kanë vjedhë frutit të tjetër kujna, dhe janë ngritë për mes tjetër kuj, i kanë morë vlerët tjetër kujna, a tjetër kush e ka kry punën, tjetër kush i ka morë vlerët, a janë zhëna, për popli do të merë vesh, shumisa e dinë, për akoma botërësht nuk janë publikuar, ata pecekin edhe me gojnë e vetë, popli të thonë ndryshe, atje po thonë ndryshe, realitetin do shta është këtë në ndryshe, por që do që... Pa tjetër, por nuk është aja pjesë që ne duhet të diskutojme në sënë, sepse pas nesh është historia. Aja të redhëm dhe kontributin pas tërtin dhe nivellin e së cilit që kem kaluar në këtë jetë. E mësë shumë të jetë atë që kem pasur pozita përgjense publike në uheqën tomë. Fajnë shumë për telefonatet e ditën bërë. Menere jetë gjotë qofsh gjithmonë një ndoshër loj ndoshë të njim, bëci do arburit të një fshatë mirë, një përshëndes për zemërësisht ty e familjarisht të gjithve e gjitha ta që përna dëgjojnë në gjitha meridion dhe botës. Zotë i rujtë e javë një fshatë mirë në gjithmonë në zëtë. Një përshëndes gazem. Mirë në proqim Vilson Kolaj ishte drejt për drejt nga Gjermania. Kalojmë tutje pa unë bërko edhe të kë linja e radhës ku ora shënën 12:13 minuta të datës 9 prill 2023. Alo, përshëndetje, kujt i them? Përshëndetje, ndërruam.
Zeqir Fetaj, si e? Mirë, pe zotit, mirë, shumë mirë. Si bu galoni sot e Zvicër, ka je, ka ke humër, Zeqir, ti këto ko? Da, që të bre, që plak, tash, lol, plak, por rrim që të nëzhetë, po livritim fort. Nëzhetë e kini, pra? Po, po, ka dorë zotit Zvicëra, ka nëzhemja bollë. Po, veç me pagu do të rrime nëzhemin ato gjonë jo, atyre. Krejt papare i kemi, krejt papare për na jep Zvicra veç për duhet me shku në post me pagu fakturën. A, mirë me nova që pja u pagu në qeveria Kosovës. E, vallaj, nëse kem Albin Kurtin me subvencionu, po duhet me shku me a tha lekin, ka 200-300 franga në mujtë në zemi edhe u pashim e hajnë. Mirë, atëherë, Zeqir, cili është mendimi juaj për pyetjen që diskutuam deri këtu, nëse e keni dëgjuar mirë, nëse nuk e keni dëgjuar, atëherë ja u përsërisë të atëherë. Jo, jo, kom dëgjuar dhe prej fillimit jam të ju përqilë dhe të mundu me një lidhje, për ma në fund arritë atë qakën. Sparim lejon që të gjithë besimtarve katolik shqiptar ju uroj pashkë, paqen, fatë, mbarësi dhe gjithat mirat në familjet e tyre. Në ndë, e sot është dita e koshares, në duket, nën prili... Po, 24 si, vjetori beteje, se lavdishme, të tyre se kufirë shqiptarë o shqiptarë. I thymi se kufirit nga legendarët Agim Ramadani, Saliqekot e tjertë, dhe i falemenderoj gjithë ata që dhanë jetën, gjithë ata që luftuan, që kontribuan për lirinë e popullit shqiptar, e gjithë ata që kanë, me të vërtet, kanë luftuar për kombë, shtetë dhe atë dhe, e jo për ata që kanë luftuar për pasuni, për mburje, e për kërcënime e faqet zeza për masë. Kështu që po thu që është edhe dita e kushtetutës. 15 vjetori miratimit të kushtetutës, aktit më të lartë juridik të shtetit. Po për mua, prej asaj dite që ata gjykatës të asaj gjykatë e kushtetutës vendosën që t'ja falin kishës ortodokse, po i thojnë tash serbe se nuk është serbe, po është ortodokse, e ortodokse ka edhe shqiptare dhe kombetira, ja falin pasunin private dhe shtetënore të poplit dhe të shtetit Kosovës, për mua jo nuk është gjykatë kushtetuese dhe nuk e mbron kushtetueshmërinë e shtetit, por është gjykatë kush çka i thot me punu dhe kush ja ngërëvës dhëmpë ma shumë. Se nuk ka asë një pikë mbrojtje të ligjit dhe të kushtetueshmërisë në ata njerëzatë. Sepse të bëvëprojsh me ligjet të Serbis dhe të Miloševiqit, të t'i falë shtok të privatit deri të gjimnazi i Deçanit, t'i epsh shtokën matë mirë kishës ortodokse dhe t'i epsh malin tjetër nonë që t'e blokon edhe pushimorët që kanë qenë të thmive jetim të Kosovës, është një padrejtësi, është një, më thonë, shkur të Shqipë një turp i turpit. E për mua jo nuk ka gjykatë kushtetuese, çdo vendim që e bjen tash e mas nuk duhet të zbatohet, sikur nuk duhet të zbatohet as ajo për tokën e kishës Deçanit. Po. Sa i përket që po thua ka shkel ministrja, nuk për mendimin tim personal nuk është as pak e vërtetë. Sepse ministrja nuk aprovon ligje, ministrja vetëm i prezenton ligjin. Jemi shtet parlamentar. Parlamenti është ai që aprovon ligje dhe presidenti është ajo që i aprovon mbrenda 15 dite, ose mas 15 dite nëse nuk aprovon, automatikisht bëhet i pletfuqishëm. Dhe atë ligj të KPK-s, Këshillit Prokurial të Kosovës, nuk e ka aprovu ministrja, por vetëm e ka prezentu. E aty parlamenti e ka aprovu, nëse ka thyk, nëse ka shkeli kushtetu, se ka parlamenti, jo ministri. Sa i përket, se po thojnë edhe presidenti ka shkeli kushtetutën, është me të vërtet një emet dhe një rën, një genjeshtër pa cipt, sepse as kun, as në legj, as në kushtetut nuk shkruun që ka afat
as ligjo as kushtetues për shpalljen e krye prokurorit të Kosovës. Nuk ka, vetëm për ligje ka afat 15 ditë prej aprovimit në parlament derisa ta aprovon presidentja, ose po ose jo, ose nuk përgjigjet me automatizëm bo antiplet fuqishëm. Ndërsa saj për këtë krye prokurorit s'ka afat as kun dhe të ma gjon një jurist me datë në një ligj ku shkruan që duhet mranda një muje, 6 muje apo një viti përgjigjet presidentja, atëherë është në rregull, po nuk shkruan as kun dost masa e vërtet që s'ka ligj, s'ka afat kukun. Edhe në ndy të vendoset një krye prokurori shtetit, një person që ja heka këtë akuzën ndërkombëtare, një krimineli si që ka qenë Veselinoviqi, unë se dija meriton ai të jetë gjyqtar i gjykatës qarkut, e jo krye prokurori shtetit. Kështu që aty për mendimin tim është shumë paq. Do për kritikojnë qeverinë që s'ka bo kur gjojnë i kalon do rrugët. Njoni tha rruga Prishtinë Podujevë, e kritikoja shumë qeverinë, në fund vetë tha ajo rrugë është që 10 vjetë, po që 2 vjetë o kjo qeveri, 8 vjetë, se se marru mërë atë atjerë, kur di me kritiku, po kritikojnë atë atjerë, 8 vjetë, nuk jenë si 2, si 8. Kështu që nuk është dishka pa vend me kritiku dikon për një luga, se kritikojnë dikon për një kamion. Kështu që kisha thonë që fati madhë është që e kemë këtë qeveri, mendimin personal është si president e kem pas presidentin historik Ibrahim Rugova, që s'do ta kem nështa edhe për shumë vjetë e kalibrin e ti, deri dikun 60-70% i afrohet vjosa, nësa saj përket kriministrave, mendimin është pakez, ka qenë Bajram Recepi, mendimin personal është që ka qenë i pahanshëm, ka qenë një person shumë i qetë, shumë i vendost, ndërsa është Albin Kurti ai që deri sot mendimin personal është nuk ka bo diçka, sepse kriministat tjerë ndash kanë falë tokë, ndash kanë tentu të bojnë nërimet, bojnë tromet, bojnë shaltritromet, bojnë korrigjimet kufineve, faqe të zezat vetat. Tjetri ka prun ligjë që e ka shkerë me 23 në e kushtetutën, edhe tjetë thotë jo unë se kom bo, po e ka bo Hashimi, Hashimi thotë jo unë jo dhe po Isa. Pa dhe dikush e ka bo, aty po shi e shtitu e në nënshkru me Daqishin, e aj me, ti me këtë kallin e madhë Sërbis, e aj me Daqishin. Kështu që, pa që është ajo fun, e dihet kush qka si, dhe mendimin personal është që nuk ka shkelje kushtetuese nga kjo qeveri, sepse ministrja edhe herë po thëmë se ka shkel ligjin, se ka që ministrja ligjin vetë me aprovu, po ja ka aprovu parlamenti, nëse ka të shkelje, atër duhet parlamentit përgjigjet. Po, e thama erët se Albin Kurti ka thënë që kush e shkel ligjin është kriminal, kush e shkel kushtetutën është super kriminal. Une, nga këtë faktin e shkeljes e kushtetutës nga ministrja, pra e kom nga reagimi i LDK-s dhe i PDK-s. Pra vitin e kaluar që është pikrisht është muaj i mars që ka zbardhur edhe vendimin për shkelje nga vetë ministrja e drejtësis Albulena Agjiu. Po, ta shpeshoj dhe një fotografi aty, duke që pa keq është këj i Ferizajt nuk ka qenë kur kryeministri i Kosovës. Cili është ai? Zëvendës kryeminist, ka qenë ushtrus, mduket, Adem Salihaj, apo? Adem Salihaj... Ka qenë një kohë zëvendës kryeministra, apo e ka u hesë, sepse në mungesh, që ka u konë? Ka qenë zëvendës i Ramush Radinit në kohën LDK Aleons, por jo kryeministra, ka qenë zëvendës kryeministr, do grile e kanë rruë kësë është rektor në Elgjilan. Disa dit ka qenë detyrë, në tashpëdi sakt vitin, ka qenë detyrë, po ka qenë. Disa dit ka qenë detyrë Adem Salihaj. Adem Salihaj, nështë a kanë për një o dy, dhe i sa vendosë se kërë ministri tjetër
bëram Kosumi po, automatikisht. Ka qenë domethënë vitin 2005, në kohën derisa u vendos Bajram Kosumi në radhët e AK-s. Po shumë shkurt as ka pas mundësi as me shkelas me figuron zecir, figuron 3 ditë nëse ka qenë, do të thot figuron emri i tij. Okej, okej, ka në rregull. Sa i përket që ka thonë Ledekeja dhe Pedekeja, këta ja kanë bua siguraj si ka thonë, ku kanë hongër pëshesht se për janë dy lugë, ka thonë ku për mëshesht ti edhe ti e qërë si kur në për iha une, po, po mendoj si për janë edhe ti. Kështu që edhe këta veti kanë shkel 500.000 herë kushtetutë e faqet zezat vetat, e mendoj që edhe këta. Po duhet i herë për gjithmonë me ditë që na imi shtetë parlamentar, asë një ministrë në aprovimin e ligjeve nuk shkelë kur gjonë. Po, po, se, po. Sepse se miraton vetë, nuk ka drejtë të miraton vetë. Nëse ja miraton parlamenti, ajo është vetë i pasër, ajo e ka propozu, parlamenti mundot një arzu me dhe një ollë. Po që ne vetë për ty figura me me espikatur, aja me pasër në ullheqet këtyre funksionës që ne kemë bërcaktuar, si kurse në rolën e presidentit, po ashtu në rolën e kryeministrit? Po, une e thash pak ma heret që presidenti Rugova është i pasë avancueshëm dhe zëta kemi në, edhe për shumë vite një njerëzit e tillë, po deri në 70% i afrohet vjosa. Ndërsa për kryeministra, dikon 40-50% Bajram Recepi ka qenë për mendimin tim shumë. Bajram Recepi ne keni pa kryeministri që ka qenë i përzjellur nga të gjithë, si konsensual aso kohë. Po dhe edhe Mastina dhe vetëmi kryeministri që asnjë falje dhe asnjë krim nuk e ka bon është Albin Kurti, sepse nuk ka bon krime. Pa ja, koma është kryeministër, ka kohë për me gabu akoma. Mendimi im është që nuk do të gabon, sepse një njeri... A, nuk do të gabon, ajo është hipotetike dhe nuk mund të vim në atë të vidim. Por që sësi, zeshir falenderit shumë për telefonatën. Ska gjon, ju përshëndesë dhe njerë, ju kërkoj falje gjitha tyne nëse dikush ka qenë i pikun, por gjithmonë thojnë fjale a drejt vret, edhe ata që tentojnë që të ofendojnë në personale, mendimi im është... Jo, se kemi në personale, ne nuk do të vazhdojmë asë njerë në personale. Jo, dhe e koftë... E kemi të përgjithshme, në ma të rëndësishme. Tu jemi për diskutimin e fenomena, udukurive, gjërat e mira, ato të cilat mund të bëjnë më mirë, që mund të nashërbejnë si model për të armën tonë. Nuk jemi këtu për personale. Sigurisht, tu që gjatë kur shka të thot e thot vetëm për veti, dhe shka do të thot për dikon, ashtu i koftë dhe për veti. Fande shumë, zë që vete një ditë mbarë. Tung-tung. Ishim Zvistrën, e ndërkash ne do të bëjmë përpjekje që ta kem edhe në do një linje tjeder telefonike. Sigurisht që regjia është angazhuar vetëm e linja, edhe nuk kemi mundësi shumë edhe me foto të shkojmë. Alo, përshëndetje. Mirë dita. Mirë dita. Po në marë, Lëardë. Rejgj me meti, ku jeti se më pas ka mungu kësë zërët? Ku kem betë të ko? Une, mas pare, Lëardë, po ja uroj festën të gjithë besimtarve të krishterë, ju uroj shëndet. Po? Zdyti, në që se më lejan, pjauroj datë lindjen që e ka nesër një kojtagjie. Po? Se më lejan. Pa tjetër pozisi jo. E, nesëra një kojtagjie që u ikë pej dumnice e kalon vendin unë zjarë e në flokë e vardhë të në Zvicër e ka gjithë grashdin plët. Nesra i bën 69 vjetë e është ka punon 120% e pëmënohet me i ble krejt tuk atë qaj shesin ka të nartë e me bo tuk unë dumnit e kur t'i bën edhe që ato vjetë tjera që i bën 130% me mjëllë kepe, hudra, misër, e grun, e elbë, e theken, e
jonë gjë e me jetu edhe qëto vjetë tjera që e kondërmen me rënu dhe 130 netra, po i bënd që kërë gjë me meti që po mënona me i bo që veti, 69. 69 vjetë i bënd ti, po s'tjapë kush as 55 tybre? Jo s'munët me medon, jo 55, po 25, kur më si kur shafol, ahtë një djali, 25 vjeqarë, sa i përket shëndetit, edhe ushtrimeve fizike, se për gjithë dit, regullisht jam ka ushtroj, edhe nuk munësh me po me syte një tu ahtë një enin, nash karatist, nash gjudist, sepse regullisht merë me gjimnastik, e tash nesër e kom 10 prillin, do t'i mjeli e edhe domatet, edhe specat, kep, e spanoqen, e hudrat, jem veç ka ha, unë kupshtin tim këtu në Bern të zditre. Êshtë shëndesh me hudra, Recep? Rec? Po, s'ko ma mirë se po, hudra, do më dhonë t'i vendos, preferoj, kur han hudrë, do më dhonë t'i nuk flen me, nuk bjen me flajt me bashort, a jo? Pasha zotin Lord, më së ndaj, me mështi më ndome të se dhe kja ha hudrë bara me mua. E, atëherë ju qenë keni mirë, në regull keni qenë keni me këtë pjesë. E, po, si janë një mirë në hitë me hudrë një në tjetërit, ja, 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 ja. Po, po, për unë, e, unë, se ju asocion në atarom në asaj pulës me hudrë, pe hanin një në tjetërin. Po vëllo e pehona kena me hongër sa të mujna. Ha. Aj. Po, u Luard. Po. Mdash më smetro gripi që ish për të bjen ty gripi. Po. Në gurë që të regjën plak që nestra i bën 69 vjetë, e del ka di orë në malë që atje tranovë si kurën si majmonë. S'po besoj malë, dhe që... Edhe hake pe hudra, e pi uje, mos pi ka kakiru e la, e mos hatiru e rte, që atëherë është netën kimi posë, se në qovë që anë torte, e ka kakula, e nuk del në malë, e nalës para televizorit, pesha zotin, qyrat kanë me të shkuë për shdo ditë. Po, ha! Që, Luard, për sëmerimin dhe funksionimin... Cilën kam do më da knu për përdit lindje? Hani, knoma e uroma nesra ndatë, se nesra unë të kom kohën do të punu. O, si dije të reqja e nesër, ma mirë sot për nesër. Jo, për dije të vëlloj 100% se heqë, si sa ati i zvitrës, ja po ma mirë 1 milion herë po funksionon organizmi, se bëja bëj punën, kur t'ja bëj punën, s'ko me dek, heqë dhe 130, s'ko kush që delë, Gjebraili s'ko punë me mua, he. Aja. O, si djetë, më mirë sot me t'a uru. Nesra, ndarë se nesra në këmë e milë, nuk kam ku me t'ngu e hitë në televizor. Këmë e punu në nesra. Pse? Se këmë e punu e dhëtë me milë në punë të mija nuk i lone për me këqyrë televizorin tonë. Që shkujtove ti? Se, marë, po në pilo këtë punë për marë, për më t'ngu ty. Po ti po i lenë punë, po... me punën tonë ti, po i arkëton tjerët, edhe tjerët po i vënë në gjumë me politikën tonë. Po Allah e vesh ku ti tranoj shumicën, se jam i artu, po mi artu e mi tranu. E knoqë, se po knoqë, na une kur po flasë që shtu, e po livduh në para televizorit, e po thamë, ue, sa bërri kështë, jam po në sa punë. Dhe jam njeri ju me i lumë tonë, që ja ku mapë këtë mundësi, për mi thonë këtë ato që i keni ndjerë brenda vetës për mi thonë, sepse për shumë kohë televizori ka qenë që ka proklamu njerës fort me që kishë ditë unë ata që kanë udhëheqë programe, dhe unë e për këtë arsye ju mbo pjesë e juaja. Unë jëmë qytetari këtu, unë jëmë në mesin tuaj, dhe nuk du me lujtë atërëllë, sepse nuk më pëlqen jo naturaliteti i përdorën në shumë të në raste unë e për media tona që ka qërkulluar. Regjo, a ki ndo një vargë që ja ki kushtu vetës, edhe cila është dhurata që do mja bo vetës? O, Luard, ty të lumët për punën tonë që për e bënë, edhe të lumët që jenë tukën tonë, ku nonat ka thonë, nina nonat joli jam, edhe pekërin dhe tyren tonë. E one, nesër, ja uroj në kuptën tim atje, dhezi, a gjakon aty këmë të buët drut ka i prejnë për krejtë
këtu lorgjët, kësa ideja ta cungat i kumbojt me atëpar, me karrut e qujnë, me një karrut të vogël e të kumbo drut për një atëri, vjeti kom siguru me leza gjokun, e janisi aty shkoj e marrë me shtaze e përgjiti, e ja uroj regjës me kepe dhe me hudër e gatilje netra. E po, si pëndijesh? E po tash. Si pëndijesh, gjardhët e në njëqarë? Edhe një herë vetëm? Si pëndijesh një ditë pas e me i botë gjardhët e në njëtë? Njëjtë, si kur kure ku marrë vesh që jëmë lindën këtë dje që kom egzistue në klasë parë shkollë, që jëmë shkua me atë qantën në shpinë, ma shkurt edhe më ka hongër qenin kom, unë e shkojsh aty kënu mërë e mira në përthera, e qeni ma kanë gjitën kom, në sinë zako kom, e më ka ka bam, tri herë më ka hongër qaj qenë lëharë në klasën e parë. Ka shkojsh aproni ata zhur me dush, ku qëtë kom të ngri shazhak, veç ma në gjitë ke qeni, rrëm, unë bëjken kom, e tani nona malike me kepe me hudrë, më shnashke, tri herë. Rejo, dalim, a ki diqka me na relaksu këtë pjesën e... Po më nona, po do është ta veq me thonë ty për të flasë, për themelimin dhe funksionimin e një shtetit të mërfilt, të bashkuar, komtarë, duen spokut 50 vite këta bërë shtetasit e mërfilt që egzistojnë në propaskenë e mendojnë një gjotë të tilë. Kurse të gjitha këto tjerat, mos marveshët edhe lufta e partive dhe individve për emra, të gjitha këto shkojnë e kalojnë, e shteti jonë në pohet me hapat sigur ta përpara, sepse pona përkrah një botë qytetëruar, një botë demokratike që është detyruar nga neve vetë na përkrah, vetë na donë, për interesat e veta, kjo bota edhe evropiane, edhe bota amerikane. Tu, ti lezoj dhe vargje, se kim jasë njerë cilët spjegojnë që qysh duhet më merë me politikë, e kush është i mirë, e kush është i ketë. A, po ti thëmë vargje tash një titull që tu fund marë, si po thëtë. A, po më ngonë? Po, shumë mirëm të t'gu. Janisë kismet. Me kismet, Allah, nëmen tatit birit, firtit shajt, nëmen zotit gjeleshonu hua ti kofrën fal, ja, Resulullah. Ju lutëm, numërëni, sa pik ka loti dherë dhe sot, sa varë u lagën nga këta lot, a i lagat gjitha varët, dëshmori im, i atë dheu tim, i liri sime, se më dërgon malkimin nga toka ku pëpushon. Malkom o vlo, malkom o motër, se vetë malkimin beti asë gjëme tepër, unë nuk meritoj. Sa i poshtër jam, që sot në vend të lullës e përkujtimit erdhët të qaj të varë jëtë e me vajë mundohëm me katët t'i lajë. Sot të dhërova sharje e poshtrim të bera, o vlaj gjakut tim, sa hije të ka varri i lavdise. Përshëndes. Fandej shumë Regj Mehmeti. Ishim drejt për drejt me Regj Mehmetin, e përshëndesim, e i dëshirojmë shumë vitet e lumtura. E ndërkash në pa unë përko, do të kalojmë edhe të linja radhës telefonike. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Mirë se erdhe, përshëndetje. Pa, mire, bëj bëvo, ku të shka. Aha. Nëse mund është... Ardo, mirë dita, e një lodhë. Mirë dita, ku është parashitet? Sabre më lodhë dhe shajkaftës. Ajde, Sabre, si e sot? Mirë, atë ju, hajni mirë apo lodhënja. Jojo nga pak, Sabri, cili është mendimi juaj për pytjen që e diskutuam dhe i këtu? Mendimi e më është presidenti Avjull Tas Moni, Albin Kurti, edhe ishë presidenti Rugova. Pse? Arsyje, ta mund është me nejlon? Ha?
A thuj mos flet gruas shumë se përna pengon këtu. Jo që për dalën e jashtë të folë gruaja. Në një motër të vjetë. Për isaj si krejtë si 95% shqiptarve. O ti ku këtu hekë për mdoket. Po, po këta janë njerë për njerë. Gruja është të keqja ma e mirë që eksiston. As bën me to, as pa to. Thot një shok jemi. Po, e keqja ma e mirë është që këta e kanë lënë kushtetutën me ato presjet e veta që kur donë me bëtë qka donë vetë. Po. E që aja është bëtje, se Arbulena Hadju nuk ka bukur gjotë, sa për mendim të amin. Po. Edhe kur ti jo, prezidentja që thamë me dhëmë dërheqje dhe, e s'ka ospëse jam dërheqje. Po. E, qështu. Po, këta vetë kanë bëtë, edhe kanë bëtë këqijat e vendit, edhe i kanë lënë ato në nëshkontat që nëse shkon në herë tjetër koshën që mënohet me qitë në kurth, për mos me mujtë me ra viktimë. Po. E kushtetuta i ka dështë gabimet në loja, që i kanë bëtë vetë në qëllimisht, u dhësia ma pashme. Po. E dhe që ta është ta me të përshëndet edhe i përshëndet djashtoren edhe is a jetin, Musa a jetin e përshëndetin. Musa a jetin e përshëndesim, zdi ka nga kam betë Musa a jetin, po e përshëndesim, kajt i përshëndesim, anë ata që në humbe se ki kemi të mirë shumë, të gjithë të kemi, pjesën më të mirë të televizionit. Do shkojmë edhe me një linje regjia, se e keni të istoku që anë e lënë një video, të shojmë sa njërzit janë në koshar aty, të cilët kanë shkuar në përkujtimin e betejes në 24 vjetorin e thyrjes e kufiri shqiptare o shqiptar në koshare, në vendin ku e kemi edhe një pamje fantastike që i përshëndesim të gjithë luftetarët e UÇK-s. Falenderoj shumë për juve që na keni sjellë lirinë. Shkojmë tutje edhe të një telefonat. Alo, përshëndetje, kujtite. Përshëndetje, Luar, Mione Kanoni nga Parisi, si jeni? Hajde, Mione Kanoni, ne jemi shumë bukur, Mione, po ju si jeni në Paris, atje? Mirë. Mirë, kohë bukur me djel, dita pashkve, juroj gjithë shqiptarve, kuda që janë, gjizuar pashket. Po bre, që shtë ishim për para si në Paris, mo? Të pak të janë shqiptarët që janë këtu në Paris. Pse? Numrohen me gishtë. Po s'ka shumë. S'ka shumë jo. Atëherë, Mione, cili është mendimi juaj për pyetjen? Mendimi im për pyetjen, sot për sot është Albin Kurti e Vjosa Osmani, që janë dy yje që përshëndrisin Kosovën edhe në arenën ndërkombëtare, edhe në brenda vendit, pavarësisht që disave nuk ju pëlqen mendimi i tyre dhe qeverisja tyre. Kështu që nuk ka shkeljet kushtetutës, se kushtetutën çdo ligj e voton parlamenti, një, dhe dyta, pse një opozitë për 23 vjetë, më falë në shprejë, kanë vjedhë dhe kanë shkatruar çdo gjë, në të keshtë Kosovës, në 2018 filluan me nda dhe kufin të Kosovës për sëri, se pak jemi të ndarë në 6 shtete, por nuk ju mjafton të kështu që nuk ka asë një shkeli edhe i respektoj shumë për punën që po bojnë. Se kemi njerëz inteligent kryet shtetit, nuk kemi mo analfabete që banë të fushave të ndryshme. Kështu që ata janë njerëz të vendosur që kanë kryer studimet me djersën e tyre dhe që punojnë për popullin e jo për gjepin e tyre. Po, mirë. Atëherë, unë të falenderoj shumë, Mione, nëse kiti shka tjetër me thonë. Jo, asi gjoj, përshëndes të gjithë grupin që janë aty, Nejmedin Gërlicën, Kujtim Lushajn, Zylfia Demin, Liliana Hoxhën, të gjithë që janë aty, Vilison Kolen, të gjithëve, një ditë të mbarë shëndet. Falenderoj shumë, edhe juve ju urojmë një ditë të mbarë, Mione, në Paris atje. Ishim pra me Mionën, e ne kalojmë tutje edhe të këndë një linje tjetër. Hajde regjia, edhe një fundit për ditën e sotme edhe po e marojmë këtë farë pjesën e telefonata, sepse
ishin jasht zakonisht shumë e shumë që patën dëshirë edhe të inkuadrohen në të shprehin mendimet në raport me 15 vjetorin e aktit më të lartë të shtetit, pra që është kushtetuta që u shkel disa herën nga njerëzit kryesor të përfaqësimit të pozicioneve të tyre që i kanë ushtruar në vendin e quajtur Kosovë. Por se fundmi edhe ministra e drejtësisë, po del të jetë ajo që pra ka shkel pa kushtetutën, pak e shumë, si të është e shkelne, është tamam. Alo, përshëndetje. Linja fundit. Alo, përshëndetje nga Gjermania. Kush paraqitet? Raif Sani nga Wolfsburgu. Raif, si e sot? Mirë, përshëndetje, si shkoni, si kaloni. Ne shumë bukur. Përshëndetje. Ka dorë sa të mirë. Përshëndetje, si stonë, që ne gjithë stafi dhe juve të fejtë. Nderuar. Faleminderit shumë. Çka do më na fol për këtë pjesën që diskutuam deri tani? Për këtë pjesën që diskutuam, presidenti numër 1 i pazëvendësueshëm është do të mbetet profesor doktor Ibrahim Rrugova, nuk ka diskutim. Pas tyne, Bajram Xhepi u kon deri diku, dhe sot, onë zonja presidente, Ljos Asmoni, dhe zoti kryeministra Albin Kurti. Po? Po? Pse? Për çfarë arsye? Për arsye se deri tash, unë që i kom për cilën, unë nuk i ndizoj s'ka plasë, s'ka thujnë, për media, pa më arsye, a unë zonja presidente, apo kryeministra, apo tjetër. Unë e këshiri vetëm vetrimet e tyne se si po vetrojnë, s'ka përbojnë. Se politikë me i e pa rrena nuk ka. Pa? Se janë qastet ku duhet pa tjetër me rrejtë. Po ne që tërë të kemë bërë këthetë, o duhet me ditë gjithë shka që i bojnë, kërë si qëtetit, o pra tërë gjithë shka për ju thërë. Atë gjitha gjona shumë një pjesë e mëllë nuk do të tërgohet në nuk një. Për me dimi e moshtë kë. Për më dërëj të gjithë. Shumë për telefonatë në rejfë. Për më dërëj të juve, ju rëj gjitha të mirat, suksese, edhe një të përmeni kërës të poti për kudzët edhe ato. Pa? Kudzët, unë e përdori që 3 jetë, një e ma një limon e doj për gjithë, e shtridhi që është një lungë kafe, sotet bukve, në gotë, e që është limonin e janë gufanë, e pritit deri sa të cëtësot. E lë gjigimin, ujin, në gjigim, edhe e qëtë, në gotë e për zinë, bërë një artë e fi, kur problem me gripës kërë në pasë kërkush. Kjo është mëse vërtit, vetë e provoj, vetë e pitë. Hajte unë njerë për të regona që është a ilos? Shko, ilos është limon. Limon? Se në një limon, unë për veti e përdori, e dojtë për zyrë. E të regona si pregaditët? E dojtë për zyrë limonin edhe është tridhë në gotë. Po? Shë finë gjonat maj, janë 80 ml, 100 ml. Gota ka unë atë limonin? E shtridhin gotë cëllër limonin, që edhe e ma një lungë të kafës dhe qajit, e mushi i mesorit bugve, sot dhe karbonat. Pa? E hudhin gotë një limon mrena, aja gufa me një venë. E mëne një ka pak me shumë të tjera krejt, dhe e sa të cëtësojt. Edhe e mushi të gjimin e ujt e vloj. Si të vlam qartë të nëzet, e qesë më gotë, edhe e përzim, edhe e pime jenë, nëzet du të me pime. Kur probleme, gripe, kur s'ko me pasë? Fandaj shumë, Raif, për këtë... Në ndërë të ofi, për të ndërë, gjithë vizhlusit, gjithë juve, juroj, sëndet dhe suksese të armë. Fandaj shumë, ishim e Raifin, Raif Sanin, e këtu përfundojmë telefonata, shkojmë vetë me spotet publicitare, regjia, që e kemi edhe këtë pjesën ku duhet edhe të kërkojmë përkrajen bështetin e të gjithë juve
që jeni dashamirës të televizionit Istoku Channel, ju mergimtar, ka pak përkranani edhe materialisht, nëse keni dëshirë, ta keni edhe shumë gjatë këtë televizion ofër vetës, edhe ju biznese serioze, përkranani edhe ma shumë, për me pas këtë televizion çdorë në shërbimin e reklamimit të produkte dhe shërbime tuaj që audienca, klientela ta kenë më afër edhe atë shërbim që ju e bëni përmes spoteve publicitare. E shkojmë te Nora Market që vazhdon të ju surprizoj. Edhe sot e nesër do ta keni super zbritjen në Nora Market në Istok që gjendet në rrugën Bajramgashi në kilometrin e parë në drejtimin për Vrell. Nora Market vendi më i lirë, më i mirë në Istok, klin dhe vragoli. Nora Market me super ofertë, ju mirë pret. Faleminderit shumë, Nora Market. Do të kalojmë te Byroja Kosovare Sigurimeve, që ka një thirrje për gjithë shoferët që mos dilni pa polisë sigurimi, sepse të gjitha përgjegjësit do t'i mbani në xhepin tuaj nëse ju ndonë do një aksident me dëme materiale. Merre polisën e sigurimit dhe vazhdoni të qetë në drejtimin e automjetit tuaj, duke qenë edhe të kujdeshëm gjatë vozitjes. Top Clean, një kompani prestigjioze në Gjermani që bën pastrimin general të objekteve të mëdha, shtëpive, banesave, ndërtesave, zyrave, pashtu edhe të sallave sportive, Reçgashi nga Lutoglava, emri dur në Gjermani, bravo Reço. Është Family Med, ordinanca në Clean, të parku i qytetit, në rrugën Osman Krasniqi, Profesor Dr. Gazmend Bojaj dhe stafi i tij përcjellës ju mirë presin me ultrazerin me të sofistikuar që i prin doajeni Musami Iftari. Ëndër kash në poliklinikën Family Med kryen në shërbimet e tjera shëndetësore që ju paraprakisht duhet ta lini terminin, pastaj shkoni në vizit në poliklinikën Family Med, sepse shëndeti ynë është prioritet i profesor doktorve. Faleminderit shumë, bravo Djema. Do shkojmë te Deutsche Kurs në Prishtinë dhe Gjilan Akademia e Gjuhës Gjermane, që ja me sën në gjuhën gjermane për shtetin gjerman për anje A2, benje B2, bashkime familjare, po ashtu o trajnime intenzive për OSD dhe për institutin gëte. Ngutuni, përshmitoni, nëse dëni ti përjetoni edhe gjerat e bukura në Gjermani. Do të kalojmë të Ronas Beauty Laser në Istok që e mirë mban bukurin femrore në rrugën dëshmorë dërvisha e gjeni që vjen profesionistja nga Zvistra, për rregullimin e vetëlla në mënyrë profesionale, për ju paraprakisht duhet ta lini terminin. Aty kryen edhe shërbimet e tjera estetike, duke përfshirë grim, frizur, pashtu edhe shërbime laserike. Pamjen për lypi regjia, pamjen. Shkojmë edhe tek kantina Kastelauingen në Günzburg dhe në Lauingen në Gjermani. Qemal Dervodeli, Bedro Dervodeli, me ushqime tradicionale, me ushqime europiane, mezëtare, kokteje të ndryshëm, meksikane, çdo gjë në një vend. Kantina Kastelauingen dhe Günzburg. Qemal Dervodeli, Bedro Dervodeli. Faleminderit shumë. Do kalojmë te laboratori Biohit. Në Istok ka filluar sukses shumë vite më parë, me ultrazerin më të sofistikuar, me analizat më të qarta dhe më të sukseshme, sigurisht me aparaturën dhe teknologjin e fundit. Është zhvilluar në Pej, në Deçan, në Gjakov, në Prishtinë dhe së fundmi në Mitrovicë. Biohit është vul e sukseseve për shëndetin e mirë. Aty kalojnë edhe emrat të ndryshëm të doktorëve për përkujdesin tonë. Do të kalojmë edhe te Kadrianet, rrjeti i internetit të shpejt në Istok dhe rrjeti i shumë programeve kablore televizive, me shumë se 200. Liga Italiane e Futbolit në Kadrianet. 12 rëgjys kontrat vjetore, 15 euro kontrat mujore. Valentina Embelsira është vendi ku mund t'i bëni porosit e embelsirave më të mira në Klin. E gjeni në Facebook edhe ushqime tradicionale. E, për festa, sigurisht se është vendi duhur. Valentina Embelsira. Do t'kalojmë edhe të një tokë që shitet në Istok. Në rrugën kryesore Gurakos Istok në hyrje të Istokut, 100 metra nga rruga kryesore, dy rrugë ujë kanalizim. Ajo që është e rëndësishme lajmi është këtu, sepse prej 30 arje gjysme që është toka mund të ndahet edhe në parcela, 5 ari, 6 ari, 7 ari, 8 ari. Pra mund të ndani në parcela, një tokë ku është e gatshme për ndërtim dhe shumë e
mirë me pozicionume edhe për biznese shumë qka tjetër. Shkojmë të suit lëngjën barë në Iston, për balë gjimnazit a Gjizej ka një vend me akomodim dhe arkitektur tepër, tepër të mirë. Aty keni ushqime me shije që mund të dërkoni, dërkoni me shoqni, me miq, dashamir, e ndërkaq aty edhe një kat më lart mund shkoni të bëni palestër. Është Life Fitness me teknologjinë e fundit që mund t'i bëni ushtrimet e juaja. Life Fitness gjendet edhe në Klinë përballë komunës së Klinës. Ap, kështu vim edhe deri tek fundi i programit për sot. Që unë ju falenderoj të gjithëve, miq, dashamir, e shikus, e audiencë e televizionit Istogu Channel. Juftoj e ta bëni subscribe YouTube-en Istogu Channel, sepse pikrisht në këtë vend ju edhe mund të shikoni programet e regjistruara të mëngjesit dhe video të tjera interesante në kohë të ndryshme. Pra, bëni subscribe dhe ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj, për bashkëpunimin tuaj, çdo gjë të mirë që ju e sjellni për televizionin Istogu Channel. Gëzuar Pashkët, gjithë shqiptarët e besimit katolik, gjithë miqve dashamirve, dhe dhar Zoti, ta keni edhe një ditë të bukur e nesër, edhe ditë pushimi, sepse është fe zyrtare, e kështu që nga unë Luar Mehmetaj, e gjithë stafi punus, që falenderoj dhe Regjin që ishte në ditën më të mirë, me inkuadrime dhe me mija njerëz që shkruajnë, telefonojnë dhe kanë dëshirë edhe të inkuadrojnë. Ju kërkojmë falje gjithë juve që keni provuar shumëherë dhe nuk keni mund t'i qaseni drejt për drejt komunikimit me studion. Hera u tjera, fat më shumë. Andaj, mirë mbeqi e mirë të akofshim. Shumë dashni e shumë respekt për njën i tjetrin për t'a pasur edhe shëndetin e nivelin e duar.